1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, prova, Hendri. 1, 2, 3, 4.
Mirëmëngjes, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur, nderuar përfaqësues parlamentar të opozitës, aleat opozitar, të dashur pranishëm, miq të ftuar, përfaqësues të sipërmarrjes, të shoqatave të biznesit të vogël, të konfindustrisë, të shoqatave të prodhimit, të eksportit, të fermerëve, të pensionistëve, të shtresave në nevojë, nderuar profesor, botës akademike, sektorit të shëndetësisë, të grupeve të interesit të shtresave në nevojë, përfaqësues për ndjekurve politik dhe të pronarëve. E sotmja është një ditë ku opozita së bashku me ju do të bëjë transparencën e munguar për atë që është buxheti më katastrofik në 28 vite të Shqipërisë pluraliste. Buxheti i cili legjitimon zhvatjen dhe vjedhjen me ligj të shqiptarëve, të taksave të tyre, të burimeve të tyre natyrore, dhe rëndon mbi ta një shifër borxhi rekord, e cila e agreguar me borxhin e fshehur të projektit korruptiv të PPP-ve, thyen për herë të parë tavanin ogurzi të 80%. Kjo fal projektit më korruptiv të Ballkanit, projektit të ashtu quajtur 1 miliard, i cili po i afrohet shifrës 3 miliard, pra dhënies së 15 apo 20 koncesioneve, 10 apo 15 oligarkëve të vendit, me një vlerë të barabartë sa gjithë buxheti vjetor i Shqipërisë. Rritja e borxhit, koncesionet dhe favoret fiskale për një grush njerëzish kanë sjellë një faturë të tmerrshme për gjithë sektorët e ekonomisë, që nga ambienti tmerrsisht negativ për investimet dhe biznesin, ambienti fiskal, tek shpenzimet sociale për pensionistët, për shtresat të nevojë, për shëndetësinë, për arsimin, për të rinjt, për studentët. Dhe kjo në një kohë ku Shqipëria ka nevojë më shumë se kurrë për një buxhet realist, që të ndalë dramën e madhe të boshatisjes vendit, ku 1 në 6 shqiptar është larguar në vitet e qeverisjes së rilindjes së Edi Ramës. Ka nevojë për një buxhet i cili të adresojë nevojat akute të mbi 150.000 familjeve në nevojë ekstreme ekonomike, për të cilat Edi Rama ka rezervuar në këtë buxhet një shumë të barabartë me atë që planifikon të hedhë për 2 kilometra në Unazën e re. Pra i ka rezervuar mesatarisht çdo familje një gjysmë milimetri asfalt të Unazës së re, duke i detyruar të ndërmarrin veprime ekstreme siç është largimi nga vendi, dhe duke e çuar Shqipërinë edhe një herë në parametra afrikan, ku sipas organizatës botërore të ushqimit, FAO, 290.000 shqiptar nuk han dot më shumë se një herë në ditë, nuk han dot më shumë se një vakt në ditë. Vendi është në emergjencë. Dhe emergjenca, përtej konstatimit dhe denoncimit, ka nevojë për alternativë dhe veprim. Por sot, teksa kjo qeverisje e falimentuar përpiqet ta kalojë dokumentin më të rëndësishëm të shtetit, buxhetin e shtetit, një mungesë totale transparence dhe propagande groteske, është detyra jonë si opozitë të bëjmë transparencën e plot para qytetarëve. Dhe mënyra më e mirë për ta bërë këtë transparencë është jo thjesht me njëri tjetrin, jo thjesht nga një foltore, por në praninë e përfaqësuesve të grupeve të interesit, të shtresave, të gjithë shtresave të shoqërisë që gjenden sot të përfaqësuara në këtë sallë. Edhe një herë ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe më lejoni të nisim pa vonesë me një prezantim të shkurtër prej afro 30 minutash të 6 fushave kryesore. Askush nga folësit nuk do ta kaloj 5 minutshin, do të jemi shumë koncis për t'i hapur rrugë pastaj një debati së bashku me ju dhe një transparencë totale siç e meritojnë shqiptarët të buxhetit të vjedhjes njerëzve dhe pasurimit të oligarkëve. Ju faleminderit.
Shqipëria është sot vendi ku shteti gjobit e burgos biznesin e qytetare. Një vend që sa herë bie shi përmbytet në fshat e në qytet. Një vend ku pensionet nuk rriten prej vitesh, por rritet çmimi i energjisë elektrike. Një vend ku ata që kanë më shumë nevojë marrin ndihmë ekonomike në mënyrë selektive, ku nuk zbatohet ligji në mënyrë të barabartë, në mënyrë të ndershme. Shqipëria është sot vendi që ka cilësinë më të ulët të arsimit. Shqipëria është sot vendi që përjeton eksodin masiv të rinjve, e çdo gjë nga këto që unë thash reflektohet në të 5 buxhetet që Rilindja ka miratuar që nga 2013 e deri më sot. Ekonomia është thjesht një pasqyrë e rrugës së gabuar që është ndjekur në ekonomi deri më sot. Rritja ekonomike është anemike, 1.5%, vetëm 1.5% që do të thotë ne po qëndrojmë në vend. Dy investimet më të mëdha që ka ekonomia, Tapi dhe Devolli, që sjellin një rritje prej 1% në rritjen ekonomike, të dy këto janë duke u reduktuar. 60% e investimeve të huaja direkte janë vetëm këto dy investime. A ka marrë qeveria masa për t'i zëvendësuar këto dy investime, që po sjellin punësi me zhvillim në zonat ku ato operojnë? Sot borxhi është në shifrën e 83%. Është një shifër jashtëzakonisht e lartë, sepse kemi një buxhet që është jashtë buxhetit. Sot kontratat koncesionare të nënshkruara deri më sot me vlerë prej 2.2 miliard euro, 14 kontrata koncesionare janë sa 1/4 e produktit brendshëm bruto, sot janë risku më i madh fiskal që rrezikon buxhetin, rrezikon ekonominë, por rrezikon edhe investimet tuaja të ndershme. Sot mbyllen 50 biznese në ditë, 50 biznese të cilat me këtë ritëm do të vazhdojnë të rriten deri në fund vitit, prej politikave fiskale të gabuara. Biznesi i vogël sot ka një rënje fitimesh prej 14%, ai mesëm varion nga 10 deri në 17%. Ndërkohë që sistemi bankar është pothuajse në kolaps, është duke mos u përdorur. 180 milion euro më pak ka qenë kreditimi i ekonomisë nga shtatorin shtator krahasuar me 2017-ën, megjithëse normat e interesit janë ulur në mënyrë të vazhdueshme. E gjitha kjo ka krijuar një pabarazitë jashtëzakonshme. 90% e bizneseve të ndershme si puna juaj, qytetarëve të ndershëm që paguajnë tatime, e 10% që pasurohen, një grusht njerëzish që pasurohen. Po si kemi arritur deri këtu? Çfarë ka bërë Rama në 5 vite që na ka sjell deri këtu? Monopolizimi dhe grumbullimi i ekonomisë në pak duar dhe më pas për të kontrolluar çdo treg ka sjell këtë situatë. Nëse ndihmon grafika, në 5 vite paketat fiskale janë rritur me 1.9 miliard euro. 1.9 miliard euro ku 3 taksat kryesore që kanë rritjen më të madhe janë taksa qarkullimit. Po Gence kemi dëgjuar, Gjergje kemi dëgjuar propozimin tënd, kemi bërë amendament për të, është flakur në parlament. Tatimi mbi fitimin, 450 milion euro, ju merret shtesë sot juve nga bizneset që mund të investojnë për punësim, mund të investojnë për të gjeneruar më shumë të ardhura, për të riinvestuar, për të zgjeruar bizneset tuaja. Sot akcizat janë rritur me 650 milion euro. Ekspertë e Partisë Demokratike kanë llogaritur 60 ndryshime në ligjet fiskale. 60 herë Rama ka futur duart në xhepat tuaj, 60 herë ka ndryshuar ligjet pa ju pyetur ju, duke ju gjobitur, duke rritur ngarkesën fiskale, duke menduar që këto shkojnë në ekonomi, po këto nuk shkojnë në ekonomi. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që megjithëse taksat janë rritur, prap përsëri mblidhen 27%, 27.6% e produktit kombëtar, që do të thotë është rritur informaliteti, që do të thotë 97% e bizneseve sot paguajnë më shumë, 97% e qytetarëve sot taksohen më shumë, e përsëri kjo nuk shkon në arkën e shtetit. Sot kemi një rritje të jashtëzakonshme të informalitetit, që biznese, si puna juaj, në fakt e kanë denoncuar. Edhe kjo është pasoja e parë e taksës progresive. Nga ana tjetër, unë kam folur e diskutuar me shumë nga ju këto ditë. Më kanë shpjeguar edhe situatën. Vetëm dje bisedova me përfaqësues të fasonme që më thanë rritja e tatim fitimit nga 10 në 15%, rritja me 3 herë e taksës pronës, rritja e energjisë elektrike për biznesin me 53%, nga 9 në 15.1 lek për kilovator, rritja e taksës pronës, pothuajse 25%, rritja e taksës së qarkullimit, të gjitha janë kosto shtesë mbi biznesin tuaj, që ju kanë bërë ju të ngelenin në vend, që ju kanë bërë ju të mos kontribonin ekonominë, në disa raste edhe hapa pas kanë marrë shumë biznese. E vitin e fundit, vetëm nga ndikimi e euros, rënja e euros, bizneset prodhuese në Shqipëri kanë pasur rënje të fitimeve të tyre nga 9 në 11%, që do të thotë sot biznesi është në paralizë. Është në paralizë sepse ka një vendim
nga qeveria, nga Rama, për t'ju mbajtur ju në paralizë. Unë nuk do ndalem gjatë në treguesit e buxhetit, është bërë normale që taksat rriten e të ardhurat bien. $100 milion mungojnë vetëm këtë vit. Por do ndalem në dy element paketës re fiskale. Ju mendoni se viti 2019 mund sjell ndonjë ndryshim, nuk sjell asnjë ndryshim. Filozofia është po e njëjtë. Të gjobisim, të taksojmë ato që nuk janë me ne, të gjobisim, të taksojmë ato që nuk i nënshtrojmë dot, dhe një rast selektiv është kompania e bitumit në Selenicë të Florës, por nga ana tjetër të përpiqemi të marrim edhe disa masa për të rregulluar ato gabime që kemi bërë në 5 vite. Asgjë nuk zgjidhet. As fermeri, as biznesi i vogël, as biznesi i madh, as ai që punon më shumë nuk vlerësohet. Puna dhe kapitali nuk vlerësohen, po gjobiten. Sepse ky model ekonomik i ngritur, që bazohet vetëm mbi dhënien e tendrave dhe koncesioneve, ka vetëm një filozofi: si mundet krijojmë ne monopole në ato sektor që t'i kontrollojmë gjithmonë më shumë. Nuk punon shteti për ju. Ju po punoni për shtetin gjithmonë më shumë, por shteti ka ndaluar, shteti nuk ekziston më. Punon vetëm për ato 10 persona që marrin tendera e koncesione. Ndërkohë që ku shkojnë këto para? A ka një sektor strategjik që mbështetet, një sektor prioritar që mbështetet? A ka një fushë që kjo qeveri e ka me prioritet? Asnjë. Këtu kam nxjerr bujqësinë, arsimin, shëndetësinë, investimet publike, buxhetin social, të gjitha pothuajse në rënje, të gjitha në vend. Asnjë nga sektorët prioritar nuk mbështetet më me buxhet. Është mungesë vizioni, është pa aftësi, nuk din, nuk kanë mundësi që të marrin vendime më të zgjuara për qytetarët dhe për bizneset. Unë mendoj që është thjesht mënyra se si ato kanë zgjedhur të qeverisin me pakicën dhe jo me shumicën, sepse shumica e bizneset dhe qytetarëve sot ka këtë situatë. Ky model ekonomik i cili është e zauruar, që nuk ka më burime rritje, është edhe pengesa kryesore për biznese si ju. E unë mendoj që ju, ashtu siç na keni kërkuar, gjithmonë keni kërkuar një legjislacion të thjeshtë, pa shumë nivele, që të ndihmoj formalitetin, që të stimuloj punën, që të mbështes pikërisht ato biznese që paguajnë e kanë paguar gjithmonë taksa, që të ndihmoj pikërisht të ndershmin. Ne duhet marrim masa drastike bashk, ne duhet marrim vendime drastike bashk, e këto vendime drastike nisin pikërisht edhe nga vlerësimi i punës tuaj. Edhe unë ju siguroj që vlerësimi i punës tuaj, nëse grafika më ndihmon, vlerësimi i punës tuaj bëhet edhe duke shpenzuar më mirë në ato sektor ku parat shkojnë me efektivitet. Ku kanë shkuar në këto vite të gjithë taksat e rritura të qeverisë Rama? Shpenzime dhe fasada luksi, 700 milion euro, është ky zë në buxhetin e shtetit. Nuk ka shkuar as në bujqësi, as në arsim, as në shëndetësi. Kosto korruptive të projekteve koncesionare. Projektet e programit 1 miliard, i kemi denoncuar që vjet, e kemi ngritur alarmin që vjet, dhe kemi thënë që kjo që po ndodh është rrezik fiskal, sepse po vendos të gjithë ekonominë shqiptare në një risk të paralajmëruar më parë nga njëra anë nga opozita, po nga ana tjetër në një risk i cili është duke u zhvilluar jashtë buxhetit shtetit. Kemi bërë mbi 100 amendamente, edhe për të llogaritur koncesionet në borxhin publik. Të gjitha janë flakur. Sot në parlament është duke thënë që opozita nuk bën propozime. Opozita gjykon që momenti ku ka arritur ekonomia nuk mund ta rregullojë me çdo lloj amendamenti. Jemi përpjekur shumë. 100 amendamente janë depozituar në parlament për gjitha kërkesat tuaja edhe për filozofinë tonë. Po në momentin ku ai e ka sjell në këtë buxhet që ka hartuar, duket sikur është buxheti i fundit i rilindjes. E ky buxhet i fundit i rilindjes reflektohet më mirë, reflektohet me shembullin më të freskët me kostot e projekteve koncesionare. Unaza e Tiranës, 40 milion euro 1.9 kilometra, 20 milion euro 1 kilometër. Kolekte mi do të vazhdojnë dhe do të sqarojnë se si mundet me 20 milion euro të mbështeten sektor të ndryshëm. Por jo, prioriteti është projekti 1 miliard, pastrimi parave të pista, prioriteti është dhënia e koncesioneve, prioriteti është ndihma për miqt, për oligarkët dhe për klientët. Ky buxhet nuk mund të rregullohet, ashtu siç nuk mund të rregullohet edhe filozofia e rilindjes. 20 milion euro për 1 kilometër rrugë nuk bën as me standardet europiane, të cilat janë të vendosura në vendet që kanë praktika më të mira për investimin. Zoti Mima. Ju faleminderit. Cili është mesazhi kryesor që përcjell projekt buxheti 2019 në lidhje me infrastrukturën? Ai është fare i thjeshtë. Mbi tryezë kemi buxhetin formal, përndryshe buxhet thin me grincat e tij,
me cilat duhen mirëmbajtur rrugë, ujësjellca, shkolla, spitale, afërsisht 2000 projekte. Ndërsa poshtë tryezës kemi thesin e miliardave për vetëm 4-5 miq të kryeministrit. Thesi miliardave të miqve ka brenda dhe një litar për t'ia lidhur në qafë sovranit dhe për ta tërhequr zvarr në 20-30 vitet e ardhshme. Deri tani, thesi i miqve peshon afërsisht 3 miliardë euro. Themi deri tani, pasi informacionet thonë që qeveria ka vlerësuar nevojat e Shqipërisë për vepra infrastrukturore dhe punë publike, gjithsej 13.7 miliardë euro. E përsëris 13.7 miliardë euro, gati 120% e prodhimit brendshëm bruto të vendit. Dhe se ajo po bëhet gati të koncesionoj dhe të PPP-i pjesën më të madhe të këtyre 13.7 miliardë eurove. Qeveria, për çmëtuar nga akuzat që nuk rreshtin për vjedhje, grabitje, zhvatje, synon të ngrejë një korporatë publike, e cila veç administrimit pronave dhe aseteve publike do të ketë mision kryesor lidhjen e kontratave koncesionare dhe atyre PPP, investimet publike, tjetërsimin e pronave publike e tjerë e tjerë. Por që të ndjehet e lirë në misionin e saj, qeveria ka parashikuar që korporata nuk do të ndjekë rregullat konvencionale të prokurimit publik, të garës, të ankandeve publike, por do të ketë rregullat e saj specifike, të cilat do t'i miratojnë në bord. Kjo është një gjetje artistash. Tani është e qartë se përse 1 kilometër rrugë ekzistuese, thjesht për të zgjeruar, kushton 22 milion euro. Është e qartë se përse e gjithë fatura e ndihmës ekonomike në Shqipëri në një vit është vetëm sa 2 kilometra rrugë të kësaj rruge. Tani është e qartë se përse nuk rriten pensionet tash 5 vite. Është e qartë se përse nuk përfundojnë as pas 6 vitesh 13 kilometra rrugë të rrugës Elbasanit. Tani është e qartë se përse nuk përfillet më mendimi dikur i vyer i FMN-s për të ndaluar urgjentisht eksperimentin me PPP me para publike. Tani është e qartë se përse nuk kontabilizohet si borxh detyrimi total i PPP-ve. Është e qartë se përse vetëmburrja e kryeministrit artist, si ideatori dhe realizuesi i vetëm i këtij pushtimi të ri me emër me 3P, do t'i kushtojë çdo shqiptari plot 730 euro. Ky do të jetë me sa duket buxheti i fundit i kësaj qeverie, i këtij kryeministri, ndërkohë që në vetëm 6 vite Shqipëria kalon nga vendi me infrastrukturën më të re në Ballkan në vendin me infrastrukturën më problematike. I kaloj fjalën kolegut tim Spahiu për një vështrim më detajuar mbi infrastrukturën. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve, edhe unë e uroj dhe besoj që ky është buxheti i fundit i rilindjes. Jam i bindur që enough is enough, edhe për të kësaj mbledhje ditës sotme aksioni politik opozitës tjetë jo më në takime të tilla, po në takime më agresive, sepse kupa është e mbushur. Sa i takon problematikës infrastrukturës është një temë mjaft e gjerë, po unë do mundohem të përqendrohem pika kryesore dhe ajo që ka që bie në sy më shumë është se këto projekte dhe në projekte pa plane dhe pa vizion, ku ka një paqartësi të madhe të mungesës së një strategjie. Kjo paqartësi konsiston në mungesën e një objektivi strategjik planifikimit urban dhe infrastrukturës për një Shqipëri të aftë, për të garantuar zhvillim qëndrueshëm dhe rritje të aksibilitetit në tregun evropian, nëpërmjet një infrastrukture moderne, portuale, multimodale, e mbështetur me një infrastrukturë moderne, rrugore dhe kurorëdore për gjitha pikat hyrëse dhe dalëse në Shqipëri me tregun evropian dhe korridore strategjike. Ajo që vjet re në gjitha buxhetet, në 6 vitet buxhetet të rilindjes, kemi të bëjmë me mungesë totale transparence dhe bazën ose e bazuar totalisht në investimet PPP. Investime cilat janë ofertë e pakërkuar dhe normal që çdo ofertë e pakërkuar është në interesin e kompanive private që ato të realizojnë fitime sa më të mëdha dhe s'ka të bëjë fare me atë strategjinë që unë përmenda më sipër, një strategji mbarkombëtare për sa i takon infrastrukturës. E gjithë kjo strategji e PPP-ve ka
konsistuar në rritje disa fish të kosteve të tenderimit, normal me fatura të fryera të cilësi të dobët. Po të kemi parasysh të marrim, diskutojmë për aeroporte, transportin rrugor dhe ato portual, gjithë kemi parasysh situatën ku ndodhemi. Sa i takon aeroporteve, para 2 vitesh qeveria kaloi rriti me 2 vite koncesionin e aeroportit të Rinasit, fakt që nuk çoi në uljen në investimet e aeroportit të Kukësit, pra nuk e pengonte asnjë bazë ligjore investimet e qeverisë në aeroportin e Kukësit. Gjithashtu para një viti po në parlament u kalua investimi gjoja për ndërtimin e aeroportit Vlorës, një aeroport që qeveria e kishte gjitha mundësi që ta ndërtonte me paratë veta. Është një shumë prej 40 milion eurosh, shumë të cilën ata po e shpenzojnë për 2 kilometra rrugë të bërë në Unazën e Re. Gjithashtu, se takon këtij aeroporti, përsëri ja vlen të theksojmë edhe mungesën e një transparencë totale sa i takon të këtij investimi. Sa i takon porteve detare, gjatë 9 muajorë 2018, rezulton se volumet e përpunimit të mallrave ka rënë me 2.5%. Koncesionet në Durrës kanë të njëjta probleme dhe akoma nuk kemi asnjë zgjidhje. Qeveria shqiptare do shtoj të operoj doganën e Kosovës brenda portit Durrësit, e cila duhet nisë të funksionin në dhjetor 2017. Porti i Durrësit duhet lidhur me linjë kurorore Tiranë-Durrës, pra është një projekt i Berzhit për këtë lidhje dhe akoma nuk ka nisë investimi, akoma nuk është qartësuar se ku do jetë stacioni në Tiranë i këtij. Gjithashtu ka paqartësi me zhvillimin strategjik të porteve. Jemi të paqartë se çfarë do bëhet me portin e Karpenit, ç'do bëhet me porte të tjera komerciale dhe me marinën. Problematike e theksuar është edhe rrjeti hekurudhor. Shqipëria rritet të futet në botë në indeksin e konkurrueshmërisë globale për cilësinë e hekurudhave. Gjatë vitit 2016-2017, linja hekurudhore ka shkaktuar 8 milion euro humbje. Pra përveç se kemi një linjë hekurudhore funksionale, edhe këtë sektore kemi me humbje. Rrjeti hekurudhor shqiptar kanë përdorim rreth 440 km linjë hekurudhore që është aktualisht e degraduar. Linja më kryesore hekurudhore në vend, ajo Tiranë-Durrës, akoma nuk është funksionale. Gjithashtu nuk ka asnjë plan për linjën Durrës-Rogozhin dhe Durrës-Hani-Odit, që janë kërkesa e samitit të Vjenës. Për ta mbyllur, desha gjithsecili të sjell në imagjinatën e tij hartën e Shqipërisë, ku kemi thjesht segmente rrugore të palidhura me njëri tjetrën dhe kemi disa pika portuale dhe këto të palidhura mes këto segmente rrugore dhe për hekurudha as që bëhet fjalë. E gjitha përkthehet në një angazhim minimal qeverisë, ku e përsërisë një herë që gjithë themeli i investimeve të tyre bazohet në investimet PPP, në kërkesat në ofertat e pakërkuara. Pra, nuk duket që ka një plan afat shkurt as afat mesëm për kësaj qeverie për zgjidhjen e këtyre problemeve bazike. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Spahiu. Një shpjegim të shkurtër, ndërkohë që ne zhvillojmë këtë seancë transparencë për buxhetin, banorët e aspirit të Unazës së Re, që kanë shkuar para parlamentit për të kërkuar të dhe tyre zbatimin e ligjit, shpronësimin e pronave të ligjshme, po vonohen barbarisht me urdhër të kryeministrit ndaj i kanë kërkuar gjithë deputetët tanë që ishin të pranishëm të Bashkëbisedim, të cilët nuk janë pjesë e prezantimeve, jenë pranë banorëve, duke bëjnë gjithçka për të mbrojtur drejtat e tyre kushtetuese për protestuar të lirë. Palmur nga policia, kjo është arsyeja që gjatë prezantimit të zotit Spahiu, që është palmur pjesë e deputetët të opozitës u nisën drejt kuventit për të qenë krah protestuar. Në respekt të pranisë tuaj dhe në respekt të dokumentit publikut, ne do të vazhdojmë prezantimin e transparencën të punës së seancës dhe do të bashkëndijemi pas kësaj seance të ftohtë sepse ajo që po ndodh aty nuk është thjesht vetëm një çështje e këtyre familjarëve që do ju vënohet banesa, e dyta më e shtrenjtë pas jetës së mbrojtur në kushtetutë, por është një precedent të mërshëm,
pas precedentet shumë që janë vendosur disa në kurrizën tuaj në shkel të ligjit. Tani po vendosen raport me përfundimin e banesave të tyre pa ligj, pikërisht për të favorizuar një aferë korruptive, siç është ajo 40 milionë euro për 2 kilometra në unazën ekzistuese të Tiranës. Pa unë më shumë kohë për në prezentimin. Përshëndetje zonja të zotëri, për të krijuar një ide se ku ndodhet bujqësia, duhet bëjmë një pasqyrë të asaj që ka ndodhur me bujqësinë shqiptare në këtë një vit qeverisje të një tepësie të vetme, ku praktikisht shteti qeveriset nga një parti e vetme, gjë që ka ndodhur vetëm në periudhën e komunizmit. Pra, për herë të parë që nga vitet 1990, Shqipëria nuk qeveriset në koalicion, po qeveriset nga një parti e vetme. Për një vit të qeverisjes rilindjes, bujqësia ka marrë pikjatën mbas një suficiti primar që krijoi për herë të parë në vitin 2017. Dhe këto janë statistikët e Instatit, ku për herë të parë eksportet e frutave të perimeve ka përcyer importet, që ka qenë një arritje historike, përsëri zhytemi në bilanc negativ. Pra, përsëri importet kalojnë eksportet. Eksportet bien dhe thellohet deficiti i bujqësisë. Pra kjo është rezultatja e një vit qeverisje autokratike dhe jo në koalicion. Kush janë shkaqet? Shkaqet janë shumë qarta. E para punës një buxhet miran. Një buxhet që nuk ka të krahasuar jo vetëm me Europën, se as si afrohemi asaj, po as në rajon. Pra buxheti që alokohet bujqësisë, buxheti për subvencione e fermerëve, buxheti për subvencione e agroindustrisë është 20 milion euro. Ai sa është kostoja e 1 kilometër rrugë Thuman-Kashar. 1 kilometër rrugë për 50% të popullsisë që jeton në fshat, që mbahet me prodhimet e fshatit, që mbahet me bujqësi, që mbahet me blegtori, që mbahet me peshkim. Pra, një gjë komplet jashtë logjikës normale. Dhe me këtë buxhet kuptohet që ne ushqejmë vetëm bujqësinë e mbijetesës, bujqësinë e mjerimit dhe jo bujqësinë e konkurrencës dhe bujqësinë e eksporteve. Dhe sigurisht nuk është kjo, po ta shikosh buxhetin, po të shikoni, besoj se keni pasqyrat e buxhetit i keni përpara. Buxheti i bujqësisë në projekt buxhetin që do kaloj për miratim në parlament, jo vetëm që nuk ka rritje, po ka rrudhje, dhe ka rrudhje në 2 kolona kryesore. Ka rrudhje në sigurinë ushqimore. Pikërisht siguria ushqimore që është në vëmendjen e opinionit publik, ku nuk ka ditë nga mediat, nga rrjetet sociale, mos i evidentohet shqetësimi i konsumatorëve për mos kontrollin e ushqimeve, për praninë pesticideve, insekticideve, aflatoksinave, ndodhjeve bakteriale, ne rrudhim fondet për sigurinë ushqimore. Dhe jo pak, po minus 38% në krahasim me një vit më parë. Po mirë që i rrudhim, po ku shkojnë këto fonde? Shikoni zërat e shpenzimeve të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Këto fonde nuk shkojnë as për kite, as për reagente, as për laborator, as për aparatura, për të bërë zbulimin e ndocave në zinxhirin ushqimor, po shkojnë për blerje limuzinash, shikoni. Blerje limuzina 70 milion lek dhe blerje të një flote prej 34 automjetësh forestratësh të reja për çfarë? Për të shkuar dhe për të përsekutuar bizneset. Janë qepur maleve për të mbyllur baxhot, për të mbyllur ato pikat e therjeve, pikat e përpunimit vogla, duke nxjerrë me dhunë jashtë sistemit prodhues, prodhuesit e vegjël. Po kush është baza e ekonomisë së një vendi? Jo tek ne. Po dhe në Itali, në Francë dhe në Gjermani është biznesi i vogël dhe i mesëm ai që ushqen ekonominë e një vendi. Biznesin e vogël dhe të mesëm ne kemi armik, ne po e largojmë nga tregu në mënyrë të dhunshme, kinse për mos plotësim të standardeve të cilësisë dhe të sigurisë, dhe po i hapim rrugë natyrisht oligarkëve. Sepse duhet që ai fermeri i mokrës që jeton me sakrifisa dhe mund atje në 1700
metra mbi nivelin e detit, ta therë, ta përpunoj mishin në kombinatet e Korçës. Një nonsens i vërtet. Pra, të zbresa i 50 km, pagoj dhe kostën e transportit, sepse duhet detyrimisht që therjet e baktive t'i bëjnë në mënyrë të përqendruara. Po ai atë aktivitet e ka pasur për qindra vite atje. Ka mbarshtuar baktin, e ka përpunuar ushqime dhe e ka tregtuar atje. Dhe pastaj çfarë agroturizmi do zhvillon e zotëri. Po ky është thelbja i agroturizmit. Pse do vi turisti të blerë produkte të supermarketeve, kur shkoj të vizitoj Mokrën apo të vizitoj Tropojën, do të ushqehet pikërisht me produktet lokale. Dhe detyra e autoritetit kombëtar të ushqimit është pikërisht ta certifikojë ky prodhim, natyrisht duke ndihmuar që ata të plotësojnë ato standarde të cilësisë së sigurisë. Ky është roli i shtetit. Pra ta ndihmojë që ai të bëjë një investim, të shtrojë ambientin e tij me pllaka majolike, me ujë, me banazhe frigoriferike dhe të prodhojë prodhime lokale. Këtu ne do krijojmë brendet lokale. Si do t'i krijojmë brendet lokale ne? Vetëm me produkte supermarketesh jo, jo zotëri. Prandaj kjo është komplet e shfazuar si një politikë dhe për mua është e verbër. Dhe po rrudhat. Për herë të parë shikoni statistikat, po bie numri kreve. Nuk kanë më interes ata ti mbajnë baktit. Se kur i kërkon që ta çojë 40 kilometra dhe ta përpunoj, pse mban ai? Bie numri kreve. Do thuash i prish punë ndonjë oligarku se bie numri kreve, jo zotëri. As i prish punë, i rregullon punë, sepse ai ka gati faturën e importit dhe ne për herë të parë vjet kemi importuar qindja. Pse? Sepse këtu janë interesat pra që sjellim qindja, dhe aq më tepër që kemi edhe komplet qindja importe, kur ne kemi blegtorinë kemi pas gjithmonë. Ky ka qenë vend blegtoral. Pikërisht sepse po i mbyllim bizneset, sepse ne po i asfiksojmë kemi nxjerr jashtë tregut. Vaditja dhe kullimi, fondet e parashikuara për vitin 2019 janë minus 12% më pak. Vitin javës që vjen ke shira të rëmbyshëm dhe ne vim nga një vit që paguam një faturë shumë të shtrenjtë për mbytje. Dhe ne rrullim fondet për kanalet kulluse dhe për kanalet vaditse. Do më thonë ta lësh vendin në mëshirë tashmë të rreshjeve dhe të përmbytjeve. Kjo është një papërgjeshmëri. Dhe të kalojmë tash tek taksat e tatime. Shikoj se në një terminologji të financave ne përdorim shpesh barë fiskale. Barë fiskale që e mbajmë gjithë ne, nuk është se mbajmë në një entuziazëm të madh, po ama jemi koshient që pa paguar taksat e tatime nuk funksionon shteti, nuk ka para për shkolla, nuk ka para për kopshte, nuk ka para për rrugë, për shërbim shëndetësor. Por për bujqësinë zotëri nuk bëhet fjalë për barë fiskale, po bëhet fjalë për zgjedhje fiskale. E din kush është zgjedhja? Zgjedhja është lakorja që i vihet kaut, ai trau që i vihet mi qaf kaut për të rritur famon. Kjo është pra bujqësia. E ke futur bujqësinë në një zgjedhje të mirëfillt fiskale. Dhe kjo nuk është retorik. Shikoni, 20% tatim mbi vlerën e shtuar në prodhim primar. 20% TVSH për fara, fidana, insekticide, plera kimike. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që një kuintal DAP-i është një plek kimik me bazë azoti, ka shkuar sot 120.000 lek kuintali. Në Greqi e blen 90.000. Dhe ka më interes ta blej në Greqi, të kaloj doganën, se ta blej nga distributorët. Pse? Sepse ngarkesa fiskale është e tmerrshme. 20% tatim mbi vlerën e shtuar në pikat e grumbullimit. Kur shitet produkti e ngarkon me 20%. Dhe thua pastaj do të ja rimbursoj. Le që nuk e ka rimbursuar se shkoni ke pikat e grumbullimit, kanë fatura të pa rimbursuar të TVSH-s. Po nga ana tjetër, edhe në këto pikat e grumbullimit, ja merr shpirtin fermerit sepse i ka vënë kufizime në pagesat kesh. I thot jo, nuk lejohet ti me para në dorë të shesësh më shumë se 300.000 lekë të vjetra. Një nonsens i vërtet. Pjesën tjetër do ta bësh me transfert bankare. Ku do shkoj fermeri në bankë? Ai bankën e ka 20 kilometra larg, le që nuk ka konto bankare fare. Pra këto janë një nonsens i vërtet dhe ti e konfizon e penalizon atë. Dhe shikoni çfarë ndodh në shtetet fqinj. Shikoj Italinë. Vendi i Bashkimit Evropian lejon në pikat e grumbullimit në shitje 2.000 euro kesh. Pse do t'i vësh kufizime fermerit shqiptar? Pra për ta mbyllur pastaj me naftën. Nafta në Shqipëri për bujqësinë është
sa nafta në Zvicër, nuk e kam metaforën, shikoni kursin. Është 1,6 franga zvicerane litri në Gjenevë Zvicrës, 1,6 franga zvicerane konvertuar me 1.800 lek për traktorin, për serën, për peshkimin. Ku do ecim ne kështu? Pra, gjithë kjo shtrëngesë fiskale, gjithë kjo barë fiskale e bën bujësitë mirimit dhe as pak bujësi të konkurrencës. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, bujqësia është një sektor jashtëzakonisht i vështirë dhe pikërisht prandaj nuk ka shumë propozime të pakërkuara ose ofertë të pakërkuara që i thojnë, edhe si pasojë s'ka asnjë PPP. Ketë në një të kërkoj në një blok qershisha, mollesha, në një fermë elektorale, përkundër se kërkojnë sektor të tjerë, ndërtim, rrugë, për të përfituar nga shteti. Duke qenë kështu, jo më kot gjithë bota e subvencionon bujqësinë. Ndërsa tek ne ndodh kjo që subvencioni direkt për fermerët është 20 milion euro. 20 milion euro janë një fond i pamjaftueshëm dhe që nuk pasionon rritje. Pothuajse është motamo në tjetër shifër të vitit kaluar. Kjo shifër u bë si leitmotiv zakon ta krahasojmë dhe faktikisht është real. Është barabartë me 1 kilometër rrugë me kostën e rilindjes, kështu që është një turp i madh që të mendosh që bujqësia subvencionohet gjithsej me 1 kilometër rrugë. Këto nuk janë thjesht retorika, por janë realitete, cilat na çojnë në këtë gjendje që ka bujqësia sot. Në zonat rurale jetojnë rreth 460.000 familje fermere. Kjo shifër është 3,5 herë më e lartë se Kosovë dhe 2,5 herë më e lartë se Maqedoni. Ndërkohë, mbështetja me subvencione, sipas shifrës më sipër, pra 20 milion euro, nga qeveria shqiptare është 3 herë më e vogël se sa Kosovë dhe 5 herë më e vogël në Maqedoni. Këtu bëhet fjala për shifrën në total, ndërsa realisht nëse ne pjestojmë numrin e familje fermere, shifrën me numrin e familje fermere na del 45 euro për familje. Mendojmë në rastin më optimist sikur këto 20 milion euro të disbursohen plotësisht, gjë që nuk do, disbursohen rreth 10-20% maksimumi. Deri tashmë kemi një eksperiencë fare negative deri në 5% ja disbursu. Por nëse shkojmë kjo më optimistja, nëse disbursohen 20, do të thonë 9 euro për familje. Mendoni se çfarë subvencioni i bëhet bujqësisë realisht në Shqipëri. Ndërkohë që vendet fqinj, po të krahasojmë numrin e familje me subvencionet janë 10 herë më i ulët tek ne se sa në Kosovë, ku jemi 460 euro për familje, dhe 12 herë më i ulët se Maqedoni, ku jemi rreth 558 euro për familje. Fakti i disbursimit për i 5% na bën pesimist që edhe këtë vit nuk besoj se do kemi një subvencion real dhe konkret për bujqësinë. Megjithatë, urojmë që edhe unë personalisht gjithmonë kam bërë thirrje fermerëve që të paktën të mund të aplikojnë dhe të arrijnë një shifër maksimale të disbursimeve, sepse kjo është një interes bujqësisë. Por eksperienca është shumë negative. Në vend e rajonit, në këtë mënyrë, me grante, me kurim, shifra e disbursimit ka arrit mesatarisht rreth 13%. Skemat që aplikohen për grante me kurim nuk sigurojnë mbështetjet plot për fermerët. Nëse do të vazhdohet në këtë mënyrë, atëherë do të kemi të njëjtën gjendje të bujqësisë, blegtorisë dhe zhvillimit rural në përgjithësi. Mund të përdor edhe një shprehje, domethënë një shprehje noshte çik guximshme, si ta bëjmë fshatin zonë rurale tërheqëse, duhet të hedhim para më shumë. Them guximshme se tërheqëse jo se ajo gjithë bëhet, po nga dita në ditë po kemi largim të njerëzve të banorëve nga zonat rurale, jo vetëm por të largim të tyre nga puna bujqësi, blegtori në agroindustri. Në vendet e Europës dhe të Ballkanit përdoren skema subvencione gjithë përfshirëse. Kështu duhet bëhet edhe tek ne. Pra, nuk ka sepse të bëhet me grande, nëpërmjet konkurimeve, nëpërmjet projekteve,
por çdo njeri që merret me bujqësi dhe blegtori, qoftë ky i zonë rurale apo qytetar, se mund të ketë dhe njerëz që banojnë në zonët urbane por merren me bujqësi, duhet subvencionohet për çdo kujtal prodhim ose për çdo krer bakti, në mënyrë masive, jo në mënyrë selektive. Vetëm kjo është rruga e shpëtimit të bujqësisë. Ç'e kërkon kjo? Kërkon më tepër fonde, pra shteti të kthejë kokën nga bujqësia realisht, dhe nga ana tjetër kërkon natyrisht një formë tjetër organizimi dhe jo nëpërmjet granteve kurin që u coptun, u bën, po bëjnë lloj-lloj zyrash, po nuk po arrin që ta bëjnë atrajent, ata tërheqin, domethënë fermerin drejt realizimit të këtyre projekteve që këto mundon të bëjnë. Prandaj dhënia e subvencionit duhet bazohet në sipërfaqen e tokës mbjellë, në prodhimin e realizuar, në prodhimin e shitur, numrin e krerëve të baktisë e tjerë. Sikur mund ta kuptojmë nga vende fqinj, ka disa mase për të transformuar në mënyrë të ndjeshme mbështetjen që fermerët marrin nga buxheti i shtetit. Këto shkojnë në drejtim të kundërt nga strategjia që ka zgjedhur majoranca aktuale, atë të granteve me konkurrim. Arsyet mund kuptohen lehtësisht, kërkojnë më pak punë sepse fermeri braktiset në fatin e tij, një administrat pa kualifikuar, smundje e ka hershme, gjithmonë militant, dhe njëkohësisht lën hapësirën për klientelizëm. Para se ta mbyll duhet të them diçka që e mendoj shumë sinqerisht. Është domosdoshme që ne të ndryshojmë në mënyrë drastike qasjen ndaj bujqësisë. Nuk mund të jepet sektorit që gjeneron gati 20% prodhimit të përgjithshëm bruto, një shumë të cilën sot ndërtohet 1 kilometër rrugë pra 20 milion euro. Nga ana tjetër, duhet ta përsëris, duke identifikuar bujqësinë si shpëtimin e vendit dhe duke ndërmarrë masa konkrete si ato që përmendëm më sipër, mund të japim zgjidhje jo vetëm problemeve të sektorit, por të forcojmë dhe konsolidojmë të gjithë ekonominë shqiptare. Faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, me kot shqiptarët shpresuan për një buxhet i cili të shprehte vullnetin dhe dëshirën për të ndryshuar sadopak gjendjen dramatike në të cilën ndodhet sistemi shëndetësor shqiptar. Buxheti i vitit 2019 për shëndetësinë rikonfirmohet si buxheti i korrupsionit, i abuzimit dhe braktisjes së sistemit shëndetësor. Buxheti i akorduar për një nga sektorët më të rëndësishëm të një vendi, siç është shëndetësia, zë vetëm 2.9% të prodhimit brendshëm bruto, shumë larg madje edhe nga premtimi i rilindjes për ta quar në 5%, nëse mani mend, premtuan 5%, nuk e quan dot as në 3%. Ky nuk është buxheti i kujdesit shëndetësor dhe social, por buxheti i koncesioneve në kurrizë të shëndetit të qytetarëve shqiptar. PPP-t, skemat mega korruptive të panevojshme, të padobishme për shqiptarët, do t'i kushtojnë buxhetit të shtetit, pra taksapaguesve shqiptar, $33 milion, atë sa nevojitet për të rimbursuar listën e barnave për të paktën 3 muaj, ose për mos thënë për të ndërtuar të paktën 3 spitale të standardeve më të mira të madhësisë mesatare. Pas koncesioneve të rrugëve, koncesionet PPP, propozimet pa kërkuara në shëndetësi, zën vendin e dytë për nga shpenzimet marramendse dhe abuzuese me buxhetin e shtetit. Ndërkohë që njerëzit afër kryeministrit mbushin xhepat me milionat e eurove të taksapaguesve shqiptar nëpërmjet check-upit famshëm $8.7 milion, sterilizimit $16 milion, apo koncesionit për laboratorët $8.8 milion, qytetarët e thjesht, pacientët, vazhdojnë të vuajnë mungesën dhe degradimin e infrastrukturës, por edhe të pajisjeve dhe aparaturave mjekësore për shëndetin e tyre. Dhe s'ka si ndodh ndryshe kur qeveria i kushton një vëmendje të jashtëzakonshme financimit të PPP-ve korruptive me $33 milion, ndërsa harxhon shumë më pak për investimet në të gjithë sistemin shëndetësor, duke planifikuar vetëm $29 milion, më së shumti edhe këto për lyerje apo për fasada. Shifër kjo e barabartë me kostot e 1.2 km rrugë të unazës së re të Tiranës. $29 milion. Kaq është planifikimi për investimet në shëndetësi në buxhetin e ri.
Kjo është vëmendja e kësaj qeverie ndaj përmirësimit të kushteve për marrjen e shërbimit shëndetësor nga qytetarët shqiptar, por edhe krijimin e kushteve të domosdoshme për mjekët dhe infermierët, të cilën përballet çdo ditë me vështirësi dhe mangësi të pafundme. Janë pikërisht këto mjekë dhe infermierë që sot zgjedhin të largohen nga Shqipëria sepse ndihen të pavlerësuar, të nëmpaguar. 150 mjekë janë larguar vetëm këtë vit nga vendi. 73% e mjekëve kërkojnë të largohen nga Shqipëria sipas sondazheve të fundit. Është një shifër e frikshme, e cila tregon më së miri jo vetëm situatën e rëndë ekonomike, por edhe depresionin e thellë të shoqërisë tonë dhe humbjen e shpresës për një të ardhme më të mirë, tashmë edhe nga ato që konsiderohen si elita e kësaj shoqërie. Ky buxhet është pasqyra e vërtetë e kësaj qeverie. Ky nuk është buxheti i laboratorëve, i sallave të reja të ndërhyrjeve kirurgjikale, të spitaleve dhe të qendrave shëndetësore, të higjienës në spitale, i funksionimit eficient të dializës, i furnizimit me gjak për qindra fëmijë e të rinj talasemik, i skanerëve dhe ilaçeve kundër tumoreve. Ky thjesht është buxheti i hajdutërisë të madhe. Pa dashur të zgjatem, i kaloj fjalën kolegut tim, zotit Vasili. Faleminderit. Nderuar pjesëmarrës, unë nuk do marr asnjë minutë më shumë nga ato që zoti Spajia e zauroi, do qëndroja vetëm në dy koncepte themelore. Ky buxhet është shuan përfundimisht jo për ne, po për tërë shqiptarët, maskarallëkun e madh të premtimit të shëndetësisë falas. Përfundimisht kjo është dita e fundit, është dita e fundit e shuarjes së një atentatit më të rëndë që ishte bërë sistemi shëndetësor, dhe detyrës madhe që marrin përsipër për të rivendosur sa më parë me mekanizmat e pushtetit të ardhshëm, pikërisht ringritjen e një rrënimi të tmerrshëm të këtij sistemi. Së dyti, është një buxhet i cili përfundimisht bind të shqiptarët që nuk janë më njerëz që marrin shërbim, po janë klient në këndvështrimin e qeverisë, të cilëve u merren ca para apo përdoren si instrumenta për të justifikuar paratë e koncesioneve. Së treti, është një buxhet i cili rënon përfundimisht mundësinë që shërbimi shëndetësor të merret sa më afër banesës, por ecën edhe ky si gjithë investimi në shëndetësi në përqendrimin e jashtëzakonshëm që mban gjallë dhe ushqen një korrupsion të frikshëm. Përqendruar barna, përqendruar shërbimet, përqendruar gjithçka që u jepet qytetarit në mënyrë që për shkak të përqendrimit të madh korrupsioni i jashtëzakonshëm dhe paratë të bëjnë diferencën, pra përfundimisht kemi një qytetar klient, viktim të një korrupsioni të përqendruar qeveritar. E fundit, jo pak e rëndësishmja, një nga arritjet thelbësore të një sistemi i cili ka vështirësi ekonomike, siç janë sistemet tona shëndetësore, ka qenë mbajtja një sistemi të fortë referimit pacientit, që mundëson që ndihma të jepet sa më shpejt, të jepet sa më me cilësi, dhe që qytetari po dhe smundja të mos traskurohen njerëzit të dyja. Ky sistem referimi është rënuar dhe si e tillë, shëndetësia është pa drejtim, shëndetësia është e improvizuar, është thjesht dhe vetëm disbursusja e radhës së parave që duhet të shkojnë në xhepin e radhës të koncesionit radhës. Dhe për ta përmbyllur, mund të thuhet që kaosi organizativ i cili e shkatron, e bjerr cilësinë e shërbimit ndaj pacientit, dekurajimi që ekziston brenda klasës mjekësore, po dhe dekurajimi tek publiku i gjerë, sot përjetojnë ditët e tyre më të këqija dhe në çdo lloj konsiderate që ne ndajmë së bashku, të jeni të bindur koleg, jo thjesht dhe vetëm koleg politikës, po dhe ata që nuk janë, nuk ka asnjë emfaz apo nuk ka asnjë aksentim opozitar, ka vetëm regjistrim dhe demonstrim të ftohtë të fakteve të cilët janë evidente dhe për fat keq janë më të rënda se sa çfarë unë po i përshkruaj. Kështu që duke i mbetur dhe konsideratës që zonja Tabaku thanë kryet herës, të tilla buxhete të konceptuara në drejtim të hajdutërisë dhe që e kthejnë njeriu në klient, janë të pamundshëm për tu riparuar, për tu ndrequr, për tu amenduar. Këta janë buxhete për të rrëzuar së bashku me ata që i propozojnë këto buxhete. Faleminderit.
ka një të vërtet të madhe për zhvillimin e kombeve. Asnjë vend nuk mund të zhvillohet nëse nuk investon në burime njerëzore e më së shumti në arsim. Sot ka një dakordsi në mes të ekonomistëve më të mirë apo ekspertëve më të mirë në gjithë botën se strategjia më e sigurt për zhvillime të qëndrueshme të vendeve është investimi në arsim dhe veçanërisht investimi në arsimin parashkollor dhe atë shkollor bazë. Investimi në arsim është investimi më afatgjatë dhe me kthimin më të madh në ekonominë dhe zhvillimin e çdo vendi, si dhe mirëqenien e popujve. A ka qenë ky interesi i kryeministrit Rama apo vizioni i tij në hartimin e buxhetit që kur erdhi në qeverisje 5 vjet më parë? Sigurisht që jo. Pasi shifrat tregojnë që Shqipëria zë vendin e fundit në rajon dhe në Evropë për sa i përket financimit të sektorit të arsimit. Dhe kjo ka shkaktuar jo vetëm kosto sociale, sepse sa më i ulët të jetë financimi i arsimit, aq më lart është edhe kriminaliteti në vend, po ka sjell edhe kosto ekonomike. Sipas një studimi të fundit të UNICEF-it, për shkak të mos financimit adekuat në nivelin 5% të arsimit, çdo vit ekonomia shqiptare ka humbur 35 milion dollar. Pra çdo vit për shkak të financimit shumë të ulët të arsimit. Nëse bëjmë llogarit në 5 vite, atëherë ekonomisë shqiptare i kanë humbur 175 milion dollar. Vendet pra që duan të zhvillohen, investojnë në arsim, ato që shpërfillin arsimin janë të destinuara të mbeten pas. Ndaj dhe nën financimi i arsimit nga Edi Rama është krejt i qëllimshëm. Pra pambetja është e ardhmja që Edi Rama po ndërton për Shqipërinë, duke lënë në mjerim sistemin arsimor të vendit. Shpërfillja ndaj arsimit është fakti më dëshpërues dhe me pasoja më të rënda në të sotmen, por më së shumti në të ardhmen, që reflektohet edhe në buxhetin e vitit 2019 propozuar nga qeveria. Kjo e vërtet shpjegohet edhe nga grafiku që shifni. Në vitin 2013, financimi për arsimin dhe në financim kemi llogaritur jo vetëm atë çka i shkon Ministrisë së Arsimit, por edhe ministrive dhe institucioneve të tjera shtetërore. Shifni sa ka qenë financimi i arsimit në vitin 2013. Ka qenë 4,24%. Dhe që nga ai vit dhe vazhdon deri në vitin 2019, pra viti propozuar tani në buxhet, por dhe vitet në vijim 2020-2021 neve shohim një rënje të vazhdueshme të financimit të sektorit të arsimit. Nga 4,24 në 2019 dhe në 2021 shkon 3,5, plot 28% ulje të financimit në sektorin e arsimit. Ulje e cila është ulje drastike dhe që ndodh për herë të parë, është ulja më e madhe në historinë e Shqipërisë. Sot në arsim investohen disa herë më pak se sa Rama investon në fasadat me ngjyra të ndezura. Luksi dhe qefet kryeministrore kanë shumë më tepër rëndësi për kryeministrin se sa shkollat dhe infrastruktura shkollore. Nëse bëjmë një krahasim shumë të thjeshtë, ai sa është planifikuar për të investuar në shkolla, në kopshte, në çerdhe, në universitete në 2019, po aq parashikohet që të investohet për luksin kryeministror. Pra, ajo godina e kryeministrit në qendër të bulevardit mund të marrë për luksin dhe qefet e tij, po aq sa marrin shkollat dhe po aq sa planifikohet që të shpenzohet në arsim. Apo një krahasim tjetër, për ta bërë akoma më të thjeshtë, të gjitha investimet që janë parashikuar në buxhetin e 2019-s për shkolla, për çerdhe, për kopshte, janë total 21 milion euro. Pra janë aq sa qeveria ka planifikuar që të shpenzoj, ose më saktë të vjedh, për 1 kilometër rrugë për zgjerimin e unazës së re. E sigurisht, për 1 kilometër rrugë, 22 milion, në ndërkohë që nuk planifikohen fonde për qytetarët të cilëve po ju shkelen të drejta ligjore, kushtetuese dhe të gjitha të drejta që ju mbrohen nga konventat ndërkombëtare. Nëse shohim listën e investimeve, nuk ka asnjë shkollë të re,
por më lejoni t'ju kujtoj, janë 228 shkolla që Rama i ka mbyllur me një të rënë të lapsit në fillimin e këtij viti shkollor. 228 shkolla, 133.000 nxënës e student që kanë braktisur, ju lutem grafiket e tjera, 133.000 nxënës e student që kanë braktisur shkollën. 1 në 6 nxënës e ka braktisur shkollën dhe kjo duhet jetë një këmban alarmi, jo vetëm për nxënësit, jo vetëm për të rinj, por një këmban alarmi për të gjithë ne. Sepse Edi Rama, kryeministër, as punë nuk ka për të rinjt, sigurisht as profesionist nuk do t'i bëjë ato. 1 në 6 student i kanë braktisur shkollën sepse Edi Rama nuk e ka prioritet arsimin dhe rinin. Duke mbajtur rinin të paarsimuar, duke larguar më të mirët, Edi Rama e ka më të thjeshtë të vazhdoj të bashkëqeverisë me krimin. Po projektet dhe programet e tjera, a gjenë vend në buxhetin e 2019-s? Nuk bëhet fjalë për rritje reale të pagave, sepse pagat nuk i ka rritur Rama në kaq vite. Pagat nuk ka fonde për indeksimin e pagave, nuk ka fonde për shpërblimet, nuk ka fonde për trajnimin e mësuesve, as për pajisjen e tyre me tableta apo pajisje të tjera për të krijuar kushte të mira për mësimdhënie. Për sa i përket infrastrukturës, shumë godina do vazhdojnë të jenë të rënuara, pa mbrojtje, pa laborator, pa ngrohje, pa laboratore dhe investime zero në fushën e teknologjisë së informacionit. Tekstet shkollore do të vazhdojnë të jenë jashtë standardit. Klasat inteligjente, e mbani mend, kanë mbetur po aq sa kanë qenë para disa viteve. Sistemi informatik i regjistrave, të cilën e nisi qeveria demokrate, asnjë investim i bërë në to. Eksperimenti 3 lënë në 6 orë, siç e kemi paralajmëruar, ka dështuar i papërshtatshëm për fëmijët, i papërshtatshëm për mësuesit. Projektet në shkolla qendër komunitare në kufit e propagandës. Madje edhe mësuesit ndihmës që po e dëgjojnë që propagandohet çdo ditë, nuk do jenë ndihmë, sepse mësuesit të cilët po ju vijnë fëmijëve me aftësi ndryshe, nuk janë të trajnuar dhe nuk kanë ekspertizën dhe eksperiencën e duhur e të mjaftueshme për të ndihmuar fëmijët me aftësi ndryshe. Dhe problemi fundi që unë dua të përmend, pavarësisht se qeveria qëllimisht nuk e përmend, por besoj që është një nga problemet më të mëdha që prek fëmijët tanë, që prek familjet tona. Është folur për projektin e sigurisë në shkolla. I dështuar sepse sot në shkolla nuk ka siguri për fëmijët. Kanabizimi i vendit solli rritjen e përdorimit të drogës në shkolla, madje edhe në shkollat fillore. Shteti, institucionet e kanë lejuar që droga të shitet sheshit në shkollat në të gjitha nivelet e saj. Me zë dhe figurë është parë qartë që nxënësve u shitet droga e cila është më e lirë edhe se sa një picë. Oficerët e sigurisë praktikisht kanë lejuar që të shtrihej tregu i shpërndarjes së kanabisit e drograve të forta edhe në shkolla, duke mos mbrojtur fëmijët tanë nga ky fenomen shkatërues për shëndetin dhe mendjen e tyre. E në buxhet asnjë mas në këtë drejtim. 2 fjalë për arsimin e lartë. Buxheti parashikon vetëm 7.35 miliard lek ose 0.42% të prodhimit të brendshëm bruto. Kërkimi shkencor akoma më shumë i nënfinancuar parashikon 500 milion lek dhe vetëm 0.03% të prodhimit brendshëm bruto. Buxhet që për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor është tejet i ulët, nuk mundson një zhvillim normal të sektorit të arsimit të lartë dhe kërkimit shkencor dhe nuk mund të pretendohet më tej për rritje të cilësisë. Ligji i arsimit lartë ende nuk po gjen zbatim për shkak të mungesës së akteve nënligjore. Studentët nuk kanë kodin e tyre, nuk kanë mundësi për të marrë kredi studentore. Tarifat dhe kosto e jetesës së studentëve është rritur në mënyrë të tillë sa që është bërë e papërballueshme. Dhe së fundit, pa arsim nuk ka të ardhme. Mënyra më e mirë për të shkatruar të ardhmen e një kombi është shkatërimi i arsimit të tij. Ky është fati që Edi Rama po shkruan për Shqipërinë, duke i çuar paratë e shqiptarëve nga arsimi për fëmijët tanë te luksi për vete dhe klientët e tij. Po ky nuk ka pse tjetë fati që ne duhet shkruajmë për fëmijët tanë. Shqiptarët tashmë duhet zgjedhin të ardhmen e fëmijëve të tyre apo qefet dhe luksin e Edi Ramos. Dhe unë jam e sigurt që shqiptarët do zgjedhin të parën. Atëherë më lejoni që t'ja kaloj fjalën koleges Grida Duma, e cila do flasi për pjesën sociale të buxhetit të vitit 2019. Faleminderit. Të nderuara zonja dhe zotrinj, paketa sociale apo buxheti social është një kodifikim në shifra, në numra, i një kodi tjetër që është
kodi moral i qeverisjes dhe përrjedhoj kodi moral i shoqërisë. Pensionet. Kontributi i punës së një jete do të shpërblehet në akomodim, rehati apo në denigrim. Ndihma ekonomike do të shprehet në shifra, në fakt, në një solidaritet të respektit të minimumit jetik apo në shkatrimin e dinjitetit jetik të njeriut deri pakthim. Borxhi historik ndaj shtresave të marginalizuara, që janë përndjekurit politik dhe pronarët, do të mundet që përgjatë buxhetimit të balancoj me paksa drejtësi historike apo të thelloj në kohë pa drejtësinë e përhershme historike ndaj këtyre shtresave. Të buxhetosh dhe planifikosh për buxhetin social nuk është një çështje rentabiliteti, kthimi normës së fitimit, inflacioni, kërkesë oferte, kërkon një qasje ekonomiko-humaniste. Dhe më vjen ndërmend këtu një humanist, artist i madh i kësaj kohe, që kur trajtonte problemet e varfërisë, thoshte Guglielmo del Toro, në mos gabohem, thoshte buxheti social nuk është të shpenzosh për lopatat që hapin gropën e mjerimit. Politikanët e zhvillimit janë ata që ndoshta edhe me buxhetet vogla arrin të financojnë ambicie njerëzore të mëdha. Çfarë ndodh me buxhetin e 2019-s për pensionet? Pensioni minimal në Shqipëri 70.000 dhe ai maksimal 167.000 lekë të vjetra, ndërsa është më i ulti në normën mesatare edhe në raport me vendet e rajonit ballkanik, ku 191 e ka Maqedonia, 179 e ka Bosnia. Sigurisht, edhe kur vim në përditshmërinë e varfër shqiptare, ju e kuptoni se ç'mund të ndodh me jetën e një pensionisti, ku fatura e energjisë është 25 deri 30.000 mesatarisht, ku fatura e taksave vendore dhe ujit është midis 18.000 dhe do flas me lekë vjetra, siç është e përditshmja, dhe 20.000, kur shpenzimet minimale të shportës janë 120.000, kur faturat e ilaçeve, siç e ka parë anketa, e ka deklaruar dhe vetë anketa e Instatit, janë diku midis 25 dhe 30.000. E pra, që të kaloj muaj në mbijetesë, jo në akomodim dhe rehati, ky pensionisti shqiptar që kanë kontribuar gjithë jetën, në fakt duhet marrë borxh dhe këtu shifrat qasen, kryqëzohen dhe shikohet qartë sepse ai autoriteti i shëndetësisë deklaron 1 në 5 familje që merr fëmia një vakt në ditë. Në këto kushte, Banka Botërore deklaron alarmin e varfërisë absolute në Shqipëri. 32.8% e familjeve shqiptare jetojnë në varfëri absolute. Kalojmë tek pjesa tjetër, ndihma ekonomike, që sigurisht për klasën e biznesit ndoshta është me një vëmendje të pakët, por ju siguroj që nuk është vetëm çështje morale dhe kohezioni social. Është çështje fature kur mendojmë që po kursejmë tek ndihma ekonomike. 103.000 familje në 2013 përfitonin ndihmë ekonomike. Në shifrat e 2018-s kemi vetëm 50.000 familje. Arsyen politike se përse fshihen koeficientët e kriterit marrjes varfërisë ne e dim shumë mirë dhe është pjesë e një diskutimi tjetër, por ajo që duhet thënë është që nëse mendohet që duke mbajtur atë fondin 40 milion lekësh për 5 vite njësoj horizontal, a thua se në Shqipëri nuk ka frymuar njeri, nuk ka pasur askënd as një familje që është bërë më pak e varfër apo më shumë e varfër. 40 milion në 5 vite, duke menduar dhe duke ulur atë deri në presion absolutisht njerëzor në 50.000 familje, në fakt 200.000 nga realiteti apo 150.000 që mbeten janë kosto ekonomike të tërthorta që bizneset tuaja, që xhepat e taksapaguesve shqiptar i paguajnë gjithsesi. Sepse kostot e shëndetësisë në mos ushqyerje, kostot e ndëshkimit kur përfundojnë në krim dhe në pasiguri jete, sepse kostot e pasigurisë jetës në përfundim janë, ashtu si ka llogaritur Komisioni Evropian, rreth 35 euro në ditë për një individ. Dhe në qoftë se do të shikonim kostot e tërthorta që vinë nga prerja e fondit ose mos rritja e fondit ndihmës ekonomike, do të ishin shumë fisht, 160 milion, 180 milion mesatarisht. Për të mos vijuar më tepër nga koha juaj, duhet përmendur trajtimi i drejtësisë sociale që kemi për përndjekurit politik. Në 2013 e lam një fond prej 30 milionësh. E sigurisht kishte shumë ende për diskutuar për të balancuar atë që unë nisa disi drejtësinë sociale me ta. Vit pas viti kemi ardhur sot në 10 milion. Premtimet të papara që trashëgimtarët e parë pa diskutim që në mandatin e parë do të shlyeshin. Në fakt jemi në mandatin e dytë dhe do duhen 3 dekada që kjo klasë të persekutuarve dhe të përndjekurve politik të vazhdoj të kujtojë që diktatura për ta vazhdon 100 vite realisht.
është fare normalshme që bashkimi i këtyre indikatorëve dhe dhënave dhe gjendje sociale do të prodhojë në fund një ekonomi e cila sigurisht nuk është një çështje e kërkesë ofertës, sepse ekonomia është një gjendje morale, një gjendje mendore e shoqërisë. Dhe është krejt e kuptueshme se përse Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka ngritur alarmin dhe thotë që në 2030-ën, 2040-ës, vetëm për shkak të plakjes popullsisë dhe të emigrimit pjesës më të mirë dhe më aktive të krahut punës, edhe organizatat e biznesit që mbajnë barrën më të madhe të mirëqenies të vendi, do përballen me një problem tjetër, që është ulja e krahut aktiv të punës dhe ikja e tij, që unë jam e bindur që ju e ndjeni që sot. E pra sfida që do të përballim ne nuk është thjeshtësisht politika zhvillimi apo hapje vendesh pune. Është një sfidë tjetër. Mund të ketë ofertë për punë, po nuk do të ketë më kërkesë për punë, sepse Shqipëria po shkretohet si pasojë e një tërësie të këtyre elementeve kundrejt cilëve unë e kuptoj, ne e kuptojmë që nuk ka minimalisht përgjegjësi. Faleminderit dhe fjala për ju zoti Basha. Faleminderit zotja Dunga, këtu përmbyllën prezantimin, ju kërkoj ndjes që nuk arritëm dot që ndërojmë brenda afat të përcaktuar, është akoma një përvojë që duhet ta përmirësojmë. Megjithatë, mendoj që përmirësohem disi kemi arritur në kufit dhe fiks një orë që nga momenti që nisëm këtë bashkë me ndërprerjet e mes. Tani, pas prezantimeve, ju ftoj që të jepni kontributin tuaj në një bashkëbisedim, i cili ka për qëllim në radh të parë transparencën edhe sipas këndvështrimit tuaj, dhe së dyti çdo qartësim që mund t'ju nevojitet sa i përket qëndrimeve të opozitës ndaj buxhetit, sa i përket alternativës së opozitës ndaj buxhetit, dhe sa i përket këndvështrimeve mbi sektorët veçantë që mbulon buxheti si shpreha më e qartë dhe më besnike e politikave në vend. Këtë bashkëbisedim i ftoj gjithë dhe pa asnjë përjashtim, duke përfshirë edhe përfaqësuesit e partive të koalicionit opozitar. Ja, një minutë, lutem. Duke filluar me zotin Dashamir Sheli. Mos ju marrë shumë kohë. Të gjitha këto që u thanë këtu janë shumë të rëndësishme. Ky është vend fugaresh, jo sot, por edhe mas 50 vjetëve do kemi çështje për bujqësi, për shëndetësi, për arsime, sepse ka dhe Europa sot. Ko buxheti është, po të hapësh lajmet gjithë Europën buxhetit i këtë. Edhe Anglia dhe Gjermania kanë këto probleme, si i kemi ne. Të shumë, mi po ne, në fakt, edhe unë kam qef t'ja propozoj zotit Basha dhe kolegëve opozitar, ne kemi halë për te i kësajt, tumë në këtë buxhet. Edhe e përmendi pak zonja Duma, këtu në fund fare. Këtu po hikin shqiptarët, dhe po hikin pjesë më e mirë. Po hikin pjesë e re, pjesë profesionale, dhe ditin që do hikin këto, fëmijët tonë, se edhe unë i kam aneka. Këto muhabetet e tjera që po bëjmë ne, jo shëndetësia, jo rruga, jo PPP-ja s'ka të masi vlerë. Dhe unë do propozojsha që ne si opozit, unë paktën me mendjen time, ju mund të keni hallet e ju, njëri ka fasonin, tjetri ka bujqësinë, tjetri ka. Do thosha që ç'do propozojsha dashu për buxhetin e këtij viti. Unë do thosha që fond në pagave, se gjithë kjo në fundit është çështje e tregut punës. Do ta dyfishoja, le të thotë FMN-ja, Banka Botërore, po pris bilancet makro. 27 vjet kam unë që i merrem me bilance makro. Me pagat, me drejtë, me shita. U both cop bilanci makro. Po në qoftë se punëtori shqiptar do marrë minimalisht 200 euro gjithë jetën ka për t'hik. Jo në Gjermani, ka për t'hik në Greqi, po në Gjermani po e po. Kështu që ne do të fillojmë balancojmë tregën e punës. Do fillojmë të japim punëtorit, inxhinierit, doktorit, të japim paga. Le të prishet 2 rrugë, mos bëhen këtë vit. 4 usjellë mos bëhen, spitali i ri mos u bë. Se ndryshe këtu do prishen balancat sociale. Nuk është çështje thjesht demografie kjo. Ne vazhdojmë të jemi një kombi me rritje me lindje akoma relativisht lartë. Krahasim me tjerë. Po këtu hikin njerëz. Si ta bëjmë? Kjo është emergjenca jonë kombëtare. S'kemi tjera ne. Ujë, bujqësi, drejtë që tanë gjithë Europa ka.
Kësaj, a i dalim për zot ne si opozit, a jemi zot me bëj një propozim konkret, a jemi zot me marë riskjet, në raport edhe me FMN, me bankën, nuk mund kuptoj një indian i FMN-s që vje këtu, një kinez i FMN-s, se që Shqipëria, pse hikin kalemajt nga Burreli, pse hikin gocat nga Gramsci, kush e kuptoj këtë punë, përveç nesh. Edhe kjo është detyra jone, qofse kemi dalë për zot me u marrë me politikë, edhe me ekonomi, me vendos për gjëra makro, me vendos për të ardhmen e kalemajve tanë. Edhe unë këtë do propozoja, po të isha në salë parlamenti atje do i thoshe, këtë do të bëjmë 2 fish këtë vitin. Dhe vitin tjetër do të bëjmë 3 fish. Që paga jonë krahasohet me pagën e Ballkanit. Si do rri kjo rinikë? Ky që kemi kryeministë, ky tallet me ne, që thotë. Do t'i japim thot për një fëmijë 400.000 lekë, i lavatriçe. I ka që lavatriçe. Do t'i japim për fëmijën e dytë thot 800.000 lekë. Do t'i japim i frigorifer, ka që frigorifer. Dhe për fëmijën e tretë thot do t'i vëmi televizor me ngjyra thot. 1.200.000 lekë. Jo më zot. Ne do t'i japim për fëmijën e parë 50.000 lekë deri kur fëmia të bëhet 20 vjeç. Për fëmijën e dytë do t'i japim 100.000 lekë deri kur bëhet 20 vjeç. Për fëmijën e tretë do t'i japim 150.000 lekë. Pse? Ai fugaraj ta di që i shteti shqiptar e ka marrë për dorë fëmijën e këtij. Deri kur bëhet 20 vjeç. Ky është shtet. Ky është që të mbron. Kjo është palpo, kjo është kapot. Jo si tallët ju thot. Leti fëmijën thot aty blej frigoriferin e çaj hik. Kështu që unë them, ky duhet të jetë presioni jon opozitar. Kjo është linja. Ne duhet të identifikojmë kush është çështja prioritare në këtë shtet sot. Por te atyre, nuk jam unë kundër as bujqësisë, drejtë ta. I kuptoj këtë jo. Mirë po unë kur shoh këtë që bëndo, them që të gjithë këto muhabete mas 10 vjetëve do na duken bosh. Sepse mbajnë mend edhe muhabetet që kemi bërë diskutimet para 10 vjetëve. Dhe askush nuk e kishte menduar që do ndodhi kjo hemorragji sociale në brenda Shqipërisë. Edhe ja ku jemi pra këtu, 10 vjet më të vjet, i gjithë si kom, edhe ne që jemi këtu në sa, edhe me rinin që hikën. Edhe këto muhabete, qofse nuk i dalim ne përpara, si njerëz opozitarë, unë them që pjesa tjetër e diskutimit, nuk e se nuk ka vlerë, po është prioritare. Unë ka që kishe po thonë. Faleminderit, zoti Shej. Natyrisht, juaja është një ftesë për t'ju rikthyer platformave të paraqitura tashkon nga opozita, dhe që kanë të bëjnë me shembjen e sistemit që na ka sjellë deri këtu, me vetimun e politikanëve, me pastrimin e asaj sallë nga politikanët e lidhur me krimin, me ndalimin e hemorragjisë fondeve publike të 10 oligark, propozimin antimafia për kundër korrupsionit dhe oligarkisë në ekonomi, që gjenë pasqyrimin më të mirë të ky buxhet, që është buxheti i 10 oligarkëve, që varfron njerëzit, pasuron këta 10 oligarkë dhe politikanët që janë bashkaksionerë në këto skema korruptive ku 1 kilometër rrugë kushton më shtrenjtë se çdo vend tjetër të Europës. Dhe natyrisht platformës tonë për dekriminalizimin e zgjedhjeve dhe për një drejtësi të pastruar nga krimi dhe korrupsioni me gjyqtarë që nuk mbrojnë, po ndëshkojnë politikanët dhe kriminalët për krimet e tyre. Por sot, pavarësisht prej emergjencës që ju theksuat fjalën tuaj, jemi këtu për të diskutuar me grupet e interesit në një fokus pak më të ngushtë çështjen e buxhetit. Dhe këtu padyshim nuk mund të shkojmë anash interesave as të fermerëve, as biznesit të vogël, as sipërmarrjes në tërësi që vuan pasojat e mungesës konkurrencës, as stresave nevojt për ndjekurve, pronarëve, pensionistëve kështu me radhë. Ndaj pa vonesë për të ndërthurur, më lejoni pas kësaj të jap fjalën zotit Albert Nasto, kryetarit të shoqatës së sipërmarrjeve të vogla dhe të mesme Shqipëri. Javin përshëndetje të gjithëve, pjesëmarrësve të nderuar që ndodhem sot në këtë tavolinë të rrumbullak për të prekur çështjet e biznesit të vogël dhe të mesëm dhe të biznesit në përgjithësi. Të nderuar deputet të shumicës, sepse jeni të shumicës vërtet pavarësisht se jeni në numër në parlament në numër më të vogël, të nderuar kolegë të dhomave apo të përfaqësive të ndryshme. Sot unë dua të flas më shumë për gjendjen aktuale, se ku ndodhet biznesi, nuk do të flas shumë me fjalë shkencore, po dua të flas me fjalë të kuptueshme dhe me shifra që janë reale sot. Problemi kryesor i 2018 si vit është falimentimi i gati. Sot jemi në kuotën e 18.000 bizneseve sot që kanë falimentuar, sipas të dhënave që ne kemi dhe janë shumë reale.
18.000 biznese, zotrin. Zotrin deputet, zotrin të tjerë. 18 biznese të falimentuara, të mbyllura. Po nga se janë mbyllur një analizë e shkurtër dhe e shpejtë që ne mund të bëjmë, është taksat larta. Janë 34 taksa. Taksat më të rënda në rajon, por dhe më tej. Do të thotë që kesh 34 taksa, paguaj një biznes i vogël. E dyta është çmimi i karburantit, është miq shtrenjti. E kanë qenë sipas frymëve, sipas tarmeve për frymë kanë qenë më të lartin në rajon dhe në botë atje. Çmimi i karburantit, lehtësia për çmimi i papërballueshëm. Tjetër, një ndër pikat kryesore që po falimenton biznesin dhe ne kemi parashikuar që në fund të 2018-s, në 3 muajin e parë të 2019-s, do mbyllen rreth 40.000 biznese. Është futja e të vëshes në biznesi i vogël dhe i mesëm. E kemi thënë dhe po e themi, me bindje të plotë, që ky ishte një plan i detajuar anti-kombëtar dhe anti-biznes. Po e themi anti-biznes dhe anti-kombëtar, sepse ky favorizon, ja u kemi thënë, në moment që FMN-ja e kundërshtovi futjen e biznesit të vogël në PVSH, nga 5 melon në 2 melon. FMN-ja, Banka Botërore, Bersh e kritikuan dhe e këshilluan qeverinë shqiptare të mos bëjë këtë gabim të madh sepse do mbyllen me mira dhe me mira biznese. Specialistët po gjithashtu e këshilluan, specialistët tanë. Ne si shoqat do një luftë mbyllim subjektet tona, po qeveria nuk i dëgjon këmbanat e biznesit sepse thamë se do mbyllen plus diçka shkaqeve të tjera. Të vësheja do varros për zgjallje ekonomisë shqiptare, të jemi të bindur. Të vësheja, pse nuk marrim modelin e Britanisë madhe, që ka mbi 100.000 euro të quhet biznes i madh. Pse nuk marrim modele evropiane, Gjermania, Italia, ja ku kemi edhe Serbinë ndofta, që janë me një shifër, si e quan një subjekt biznes të madh, ta quash biznes të madh me të vësheja, kur këti biznesi i shtohet jo më pak se 6 milion lekë të vjetra në vit, është e pakta që i shtohet një biznes për të paguar më shumë. Që do të thotë, karburanti, taksat, korrupsioni, informaliteti, evazioni, kontrollet e shpeshta në biznes, dhe të bezdishme, por dhe selektive, mos harrojmë, shumë selektive. Atëre, të mbyllen 18.000 biznese, apo 20, si që kemi parashikuar ne, gati 30.000 biznese. Nuk është një politik oligarkike, kjo dhe një politik monopoliste. Atëre, për ne, si shoqat, kjo është një politik e pasër monopoli. Nuk ka si shpjegim tjetër, përveç monopolit. Nuk mjafton gjithë to vështirësi që ka biznesi, por dhe klima e rendi dhe qetësi sot, mos harrojmë, po vriten tregtar në mes qyteteve, në mes të ditës dhe në mes qyteteve me harmë, dhe kjo është një klim e pasigurt për biznesin e vogël, po shumë e pasigurt. Krahas edhe problemet të tjera që ka biznesi. Atëre, po flas, qeveria shqiptare, unë kam qenë në këtë takim, ka qenë me kryeministrin, qeveria shqiptare me kryeministrin me zotin Edi Rama, që ja kam thënë sy, këto që po ju them ju, që nuk u ngushtua evazioni fiskal me futjen e biznesit vogël me të vëshë. Qeveria ka futur 10% më pak të vëshë në buxhetin e shtetit. Nuk u mbyll harka e zinxhirit për korrupsionin dhe evazionin. Është shtuar evazioni, sepse monopoli po çan, monopoli po mbyll bizneset tona dhe monopoli do asfiksoj dhe oligarkia do asfiksoj ekonominë dhe biznesin e vogël. Biznesi i vogël sot me shifrat marra nga Stati është 99% e biznesit shqiptar. Që do të thotë, problemi është dhe social, problemi është ekonomik. Tjetër, nga gjitha ato probleme që ka biznesi, futja e të vëshes, thamë do rritë çmimet i rriti, thamë do falimentoj biznesit i falimentovi, thamë do shtoj argjet e biznesit, koston. Ajo ndodhi, çfarë mund të ndodhë tjetër? Atëherë, parashikimi ynë doli. I thamë qeverisë mos e vërtë dhe nuk është puna se do mbyllet këtu çështje të vëshes. Ne si biznese kemi kundërshtuar dhe do kundërshtojmë. Problemi është sepse qeveria ka hedhur dhe një hap tjetër shumë më të rëndë,
Dhe kjo është aprovimi I futjes kasave fiskale të reja, ose ndrimi I kasave. Që do këto, me sa bjeni ka mund, se nuk jam shumë specialist, ky sistem I kasave sot fiskale, që dua të vërë qeveria jonë, nuk është aplikuar në asnjë vend të botës, përveç një vendi, ndofta nuk e di se ku fare mirë, por dhe atje ka dështuar. Atëherë, a mund të themi ne që janë rreth 700.000 kasa, bet një llogari, a nuk është monopol të blejnë me 600 euro? Dhe e pakta 600 euro. A kemi mundësinë të blejmë 600 euro biznesi I vogël, kur nuk ka zero kredi nga qeveria, nuk ka një grant për biznesin e vogël, nuk ka një praktik, nuk ka një politik zhvillimi për ekonomi për biznesin e vogël, biznesin familjar, që është 99% e biznesit sot në Shqipëri. Duke mbaruar ndofta, problemet janë shumëta. Zotrin deputet, zotrin kolegë të dhomave, të dhomës amerikane, britanike, zotrin të tjerë, duam ndihmë që kjo gjendje duhet mbaroj setbe. Unë besoj, për para se të mbyllim ne qepenat, të falimentojmë, të dalim në rrugë, të ikim në kurbet, është e mira që duhet të iki kjo qeveri me në krye ministrin, me këto politika të qëllimshme, oligarkiste, monopoliste, për të favorizuar vetëm një grusht, sepse të marrësh një kasë fiskale të ashe 600 euro, pa kur farë transparence, askush nga këtu nuk më thot, që sa do shitet, sa është ble, çfarë veprimi do kryej dhe çfarë. Pse kasat e reja shumë të mira janë kasat që morëm ne para 4 vjeç. Mos harrojmë, ishim ne që zoti Sali Berisha na I rimbursoi mbas protestave që bëm ne. Dhe kjo ishte një gjë e mirë, që u troq qeveria për çështjen e kasave. As mund ta quajmë neve monopol të pastër. Janë 700.000 kasa sot. Shumëzim për 600 euro e pakta. A mund ta marrë një biznes I vogël, plus ardhjeve të tjera, plus mos harrojmë, në bashkitë tona janë rritur taksat vetëm për 2018-ën, 2 deri në 8 erë. Ku po shkojmë? Unë po e them ku po na shpije mushka, troç fare. Dakor, deputet, politikanë e tjera marrin rrogat dhe nuk shikojnë, por ne po mbajmë me ato buxhete, me ato biznese familjare që kemi punuar jashtë shtetit apo brenda shtetit, paguajmë taksa, paguajmë 70% të këtij buxheti shtetëror, nuk e meritojmë. Biznesi shqiptar, I madh apo I vogël, nuk e meriton të represalje kaq të madhe nga kjo qeveri që nuk ka asnjë politikë ekonomike. Prandaj, desha të kërkoja ju deputetëve, zotrin deputet, por dhe në së bashku. Ne së shpejti fillojmë protestat për çështjen edhe të ndrimit të kasave, ne nuk do pranojmë, po e deklaroj, nuk do pranojmë ndrim kase, qoftë dhe me kosto 0. Dhe 1 lek ta ketë, ne nuk do pranojmë. Pse? Sepse është korruptive. Po e mbyll, duke ju falenderuar të gjithë pjesëmarrësve, biznesi I vogël ka probleme, unë po e mbyll, aq kemi shumë probleme, por aq sa munda thash, ju falenderoj gjithë. Faleminderit zoti Nasto, problemet që ju parashtruat nuk lehtësohen, por rëndohen. Qoftë në buxhetin e 2019-s, po ashtu dhe me problemin e madh të ndrimit të taksave fiskale, të cilat vinë si pjesë e një tjetër koncensioni korruptiv, të fituar në mënyrë jo transparente në limitet e çmimit të tenderit nga një firmë e dyshimt kroate, pas një paremrimit përsëritur të opozitës, se pas kësaj qëndrojnë vetë familjarët e kryeministrit. Ne jemi kundër këtij tenderi korruptiv, dhe do bëjmë gjithçka për ta ndaluar së bashku me ju zbatimin e këtij tenderi korruptiv. Natyrisht është në dorën tuaj të refuzoni masivisht këtë aferë korruptive, do të keni mbështetjen tonë, ndërsa duhet përsëris paralajmërimin tonë për kompaninë e përfshirë dhe çdo tjetër që qëndron pas kësaj, se do të hetohet deri në qindarkën e fundit dhe do të jetë subjekt I ligjit antimafia. Ne I qëndrojmë platformës tonë, ngritja e kufirit për biznesin e vogël në 120 milion lek të vjetra, pajisja me pullën fiskale në premisat, në dritarin apo derën e biznesit, si një shenjë e shlyerjes detyrimeve fiskale dhe e ndalimit pranisë së bandave tatimore në përditshmërinë e biznesit tuaj. Ne I qëndrojmë
platformës tonë, propozimit tonë për dhënien fund të gjithë terrorit banditesk që ushtrohet mbi biznesin e vogël dhe që ka rezultuar në mbi 50 biznese që mbyllen ditë për ditë, mbi 50 familje që gjenden mes katër rrugëve ditë për ditë, dhe në të njëjtën kohë ngritjes së një sistemi fiskal të thjeshtë, të përballueshëm për ju, për hallkat e tjera të biznesit, duke eliminuar çdo burokraci dhe çdo mundësi tjetër të një grushti njerëzish për të përfituar mbi hallet tuaja. Ja jap fjalën zotit Mark Crawford, kryetarit të Dhomës Shqiptare-Amerikane të Tregtisë. Faleminderit për ftesën. Unë do të përmend vetëm 3 gjërat. Unë kam folur para medias dhe publikut edhe idetë e mia nuk janë domethënë shumë të zgjuar. Për mua më duket që nuk duhet të jesh Einstein për të kuptuar disa element baze. Shqipëria duhet të jetë konkurrent me rajonin nga pikpamja e taksave. Këtë është për buxhetin për mua këtë është shumë element baze. Nëse Kosova ka tax dividend 0, edhe Shqipëria ka tax dividend 13, ose 8, ose 5, nuk jemi konkurrent. Kështu që për të nxitur investimin nga shqiptarët në Shqipëri, duhet të jemi konkurrent me rajoni. Përndryshe edhe shqiptarët do shkojnë edhe do investojnë në Shkup, edhe do investojnë në Prishtinë. Kështu që këta është i parë. I duti nga pikpamjen që kishim dëgjuar nga diaspora shqiptar-amerikan, duhet të përmbarojmë hartën e pronësisë në gjithë Shqipëri, ose më paktën të dimë ku të investojmë ose ku më të mos investojmë sepse kanë problem në gjykat me pronësie. Kështu që gjithë ekonomi që ne kemi parë në Amerikë është bazuar në tokë, dhe nëse nuk është i qartë kush është pronari i tokës ose më paktën ku janë problemet të mos harxojmë kohë duke investuar atje, këta është diçka ku më paktën nga diaspora shqiptar-amerikane ata kanë përmend si një pikë kryq për më shumë investim në Shqipëri. I treti është, unë kam dëgjuar shumë për si mund të kapim nivelin e jetesës së rajonit, çfarë mund të bëjmë të përmirësojmë situatën. Unë jam duke menduar për si mund të parkallojmë nivelin e jetesës. Edhe një ide që kemi patër ne në Amerikë, një ndërhyrje publiku ishte përmes shqiptar-amerikanë të ndërmarrjeve që ka patë sukses këtu. Ka pasur edhe disa eksperiencë në Izrael, kur një ndërhyrje publiku përmes një fond investimesh që nxit para atë që ekziston, që është këtu në Shqipëri, por është le të themi duke fjetur në banket ose duke fjetur në shtëpi. Këta është një ide që ne kemi parë që ka një efekt multiplikive, shumëzimi, edhe përmes një ndërhyrje për të nxitur disa fond investimesh që operojnë në Shqipëri. Këta është diçka që mund të mos vetëm kapim nivelin e jetesës të rajonit, por edhe të parkallojmë. Faleminderit. Faleminderit zoti Crawford, fjala për ju zonja Dota. Një faleminderit zoti Basha. Sigurisht që sot gjithë vëmendja duhet shkojë tek biznesi dhe dëgjojmë propozimet e tyre, sepse vetëm ngritja e një grupi të përbashkët pune me to do na japi mundësinë që të krijojmë një ekonomi reale dhe jo një ekonomi virtuale, dhe të kuptojmë se kush do të jenë prioritetet e punës tonë. Mora fjalën për të bërë një ndërhyrje në emër të PD-jus, edhe për faktin sepse buxheti nuk është një akt teknik. Buxheti është një akt thellësisht politik dhe aty shikohet se si do zhvillohet vendi në vitin e ardhshëm, shikohen prioritetet e punës qeverisë dhe aty ku do duhet që të ndërhyjmë dhe të përmirësojmë situatën që është.
Duke i hedhur një sy këtij buxheti kuptojmë disa të vërteta, disa plak, të cilat me sa duket sapo vinë rriten. Të cilat janë ato? Së pari, vjedhje e cila nuk po ka më asnjë limit. Shikojmë që KLSH-ja ka evidentuar rreth 30 milion që humbin vitin e kaluar. Të gjitha këto sot shkojnë në rrugë të cilat variojnë nga 5 deri 20 milion kilometri dhe nuk kuptohet dot kostot e të tilla, askush nuk jep asnjë shpjegim. Shikohet një borxh publik i cili rritet dhe shkon në 83%. Shikohen PPP-t që ndahen sikur janë në mall të shtëpisë vet dhe nuk jep askund llogari se ku shkojnë dhe se si ndahen fondet e shtetit. Dhe ndërkohë shikojmë 360.000 shqiptarë të cilët ikin. Nuk ka këmban alarmi më të madh se sa rinia që ikën. Ky vend po plaket me hapat galopant. Sot ne kemi një moshë mesatare të popullsisë 48 vjeçare. Gjë e cila na çon drejt zhdukjes, drejt heqjes së krahut të punës. Ndërkohë, shikojmë një buxhet i cili nuk ka asnjë sektor prioritar. Ne nuk e dimë ende se çfarë profili do ketë ekonomia jonë. Do jetë një ekonomi prodhuese, do jetë një ekonomi në cilin do të kemi agrobiznesin, agroturizmin, të cilin do duhet që të arrisin, sepse janë nga ato sektor të cilët sot gjithë bota investon. Në vend të kësaj shikojmë një ekonomi e cila shpërndan para për oligarkët, shpërndan para për klientët e tyre dhe nuk kemi asnjë sektor i cili mund të sjellë rritjen, mund të sjellë prodhimin, mund të sjellë që këto të rinj të mbeten në Shqipëri dhe Shqipëria të fillojë të bëhet një vend prodhues. Pikërisht për këto arsye, unë propozoj që së bashku me opozitën e bashkuar, të kemi të gjithë për të dhënë një propozim të ekonomisë që duam të ndërtojmë. Dhe kjo do të thotë që nuk jemi të gjithë njësoj, nuk po kërkojmë që të iki një palë dhe të vi një palë tjetër, po kërkojmë që të ndryshojmë një realitet i cili po bëhet i pajetueshëm, i padurueshëm për shqiptarët. Ashtu siç tha zotëria që foli pak më parë, ose do kemi mundësi që ta ndryshojmë, ose le të marrim të mirë dhe të hikim gjithsesi se ky vend nuk bën, ky vend nuk është atë që afron shqiptarëve mundësi. Pikërisht për këto arsye, do mendoja që një nga gjërat e para që do duhet të nënshkruaj opozita e bashkuar, zoti Basha, në mbështetje nga të gjithë ne tjerët, do duhet që të jetë heqja e TVSH-s për biznesin e vogël. Nuk ka akt tjetër që mund të formalizoj një marrëdhënie të re, një kontratë të re me biznesin. Shtresa e mesme e cila por varfrohet në ekstreme, sepse janë shtuar taksat, do duhet që të shikohet me prioritet. Nuk ka asnjë mundësi që neve të varfrojmë shtresën e mesme t'i kthejmë të varfër, ndërsa të varfrit i heqim edhe bukën e gojës, siç janë heqja e 50.000 familjeve nga asistenca. Unë refuzoj që të mendoj që Shqipëria po shkon drejt zhdukjes për shkak të pafësisë apo të papërgjegjshmërisë politikanëve. Nëse ky vend do vazhdojë që një palë të vazhdojë të vjedhë dhe një palë tjetër të mos hajë dot bukë, atëherë ky nuk është një vend normal për të jetuar. Unë përshëndes së fundi edhe propozimin edhe vendimin që ka marrë qeveria e Kosovës për rritjen e akcizeve, për rritjen e taksave me Serbinë. Do na ndihmonte shumë që të konceptohemi si një treg i vetëm. Kaq pak sa që kemi mbetur, do ishte një gjë shumë e mirë që të kemi mundësi të parafrojmë ekonomitë tona, të zgjerojmë tregun dhe bizneset të kenë mundësi që të ndërveprojnë midis tyre. Të gjitha ato janë pak propozime të cilat ndoshta me grupet e interesit në biznesin do kishin mundësi të zgjeronin dhe të sillnin dhe gjëra të reja. Po di që ne si opozit, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet do mbetet gjithmonë në krah të biznesit. Qeveria nuk mund të jetë xhandari, qeveria nuk mund të jetë kamxhiku në kokën e tyre, do të jetë dhe duhet të jetë vetëm mbështetje për të sjellë zhvillim. Zhvillimin e sjell vetëm biznesi dhe asgjë tjetër. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Doda, zoti Fratari, pastaj zoti Buxhuku dhe pastaj zoti Neranci. Gjatë gjithë këtyre 26 vjetëve bërë shumë eksperimente në Shqipëri për ekonominë. Mu e mi vjetër dhe di dy që kanë qenë shumë të sukseshme. E para, kur qeveria Meksi për 4 vjetë nuk pagueshin taksa biznesi i ri, ai që përmendë biznesin, dhe dyta, kur u vot taksa 10%, dhe ulën sigurimet shoqërore dhe pat një zhvillim të madh në ekonominë tonë, dhe mendoj që po të vazhdoj, po kjo kthehemi të them teoritë në ty, sepse jam me parimin që Shqipërinë mund ta bëjnë shumë mirë shqiptarët. Unë shoh një fenomen, shkojnë jashtë
në Angli, në Gjermani, dhe kur vjen puna blejnë shtëpia këtu për t'u kthyer nesër. Në qoftë se do vazhdoj ose do kthehet eksperjenca e këtyre dy qeverive, mendoj që Shqipëria do heci. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Fardari, zoti Buxhuku. Faleminderit zoti Basha, nderuar pranishëm. Unë dëshiroj që të jem më konkret në atë fjalën time, dëshiroj të them që problematika e buxhetit vitit 2019 dhe paketa fiskale e bashkangjitur përbën edhe një, si ta thuash, një shfaqje e cila mund të ketë edhe element në të cilat tregojnë se si bie sistemi dhe se si papërgjegjshmëria në marrjen e vendimeve mund të çojë deri në akte të cilat mund të quhen edhe akte të tradhtisë kombëtare. Dhe këtë dua ta ilustroj me një shembull, në të cilën pastaj dua ta lidh pak edhe me taktikën e opozitës. Me një pikë të vetme, të një nenit vetëm, të një ligjit vetëm, të ardhur në paketën fiskale, pra e theksoj edhe një herë, një neni vetëm, një pikë vetme, një neni vetëm, një ligj vetëm në paketën fiskale të këtij viti, rrezikon të zhduki me shumë garanci një industri të gjithë që ka bërë mbi 200 milion euro investime, 8.000 të punësuar direkt dhe indirekt, dhe praktikisht prek 200 kompani. Kjo është industria e plastikës dhe kjo mund të shërbejë si lajm edhe për median, sepse unë desha që ta thosha këtu për herë të parë. Çfarë kanë bërë? Fare thjesht, të vetmen masë mbrojtëse de facto të lejuar në kushtet e MSA-s dhe të pranuar nga Bashkimi Evropian, e kanë kaluar nga 100% në 10%. Që praktikisht do të thotë, e gjithë industria plastikës që është ngritur në gjithë këto vite, pasuar në këtë masë mbrojtëse de facto të lejuar nga BE-ja, bie. Dhe ajo që është më e rëndë është fakti se, sipas të gjitha dhënave që ne kemi, lobimi është bërë dhe përfitimet do të shkojnë në një treg që arrin në xhiro vjetore për të paktën 100 milion euro, do të shkojnë drejt për drejti një kompani shumë të madhe në Greqinë e Veriut dhe një kompani serbe. Pra, ju e kuptoni se çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që paratë e shqiptarëve do të shkojnë pikërisht duke furnizuar kompanitë e Greqisë dhe Serbisë, të cilët janë në drejtën e tyre, por ne nuk jemi në atë që duhet jemi. E para. E dyta, ky është një rast i paprecedent në gjithë historinë që unë kam pasur të bëj në mënyrën e vendimarrjes. I paprecedent për nga mënyra se si merret guximi të formulohen akte të tilla, e paprecedent nga mënyra se si u tentua të kaloheshin akte të tilla. Ran të gjitha sistemet. Ra e para, Ministria e Ekonomisë dhe Financave, që është në konflikt pastër interesi, s'mund të kesh Ministri Ekonomi dhe Ministri Financash, sepse ato kanë konflikt me interes në njëra tjetrën, që e propozoi, ajo nuk ra në fakt, se ajo përgatiti. Ra Kryeministria, ran 4-5 ministri të lidhura dhe u kap momentin kur ishte në diskutim në kuvent. Ne bëm dëgjesën parlamentare, për hir të vërtetës, deputetët e pranishëm të shumicës, në shumicë dërmuese ishin të pa informuar dhe të gjithë ishin mbështetës. Më të ishin mbështetës realisht. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them me këtë një gjë, që qytetarët shqiptar, por dhe biznesi shqiptar, zoti Basha, nderuar pranishëm, në fakt nuk kërkojnë që janë në pritje të ardhjes në fuqi të opozitës. Jo, s'ka rëndësi. Është kjo opozit apo është një opozit tjetër. Ata janë në pritje të ndrimit modelit qeverisjes. Dhe modeli qeverisjes që unë mendoj që duhet jetë modeli së ardhshmes është nëse opozita do të bëj koalicion me biznesin masiv që punon në kushtet e tregjeve të lira, që stërmundohet për një 2-3% ose për mbjetesë, apo do të bëj koalicion me një grusht oligarkësh, të cilët në bashkëpunim me vendimarrjen politike në të gjitha këto 30 vite kanë krijuar një sistem ekonomiko-politik i cili praktikisht ta jep këto frute që ne i numërojmë në formën e kritikave. Këto janë pasojat gjitha. Këtu është ndërtuar një sistem ekonomiko-politik me dije ose pa dije, me dashje ose pa dashje, që natyrisht këto fruta do japi. Pra edhe një herë unë them
që nuk është e mirë edhe për opozitën që këtë element që unë e thash këtu, pra këtë ngjarje shumë të rëndë të pa precedent të vendimarrjes, ta merrte vesh në mënyrë indirekte nga kjo sallë. E mira do ishte që opozita në zbatim dhe në funksion të aktit më të rëndësishëm politik që ka një vendimarrje që është miratimi i buxhetit, duhet ishte e pranishme të paktën për buxhetin, duhet ishte e pranishme në komisione, duhet ishte e pranishëm në diskutimin për buxhetin dhe pastaj le tikte, ose për ndryshe le të diqte mandatet. Faleminderit. Faleminderit zoti Buxhuku. Gjendja monopoliste ka arritur në përmasa të paimagjinuara. Dje një deputet bashkë me një profesor sipërmarrjes Jugut më shpjegoi diçka që realisht kalon kufit e imagjinatës. Një biznes që kishte 12 vite që importonte në Sarand, importonte këto bishtajat, fasule, thjerëzën, bizele, qeqra, dhe i paketonte dhe i shiste me një marsh të vogël fitimi në kryesisht tregu rajonal dhe mëtej. Dhe para 6 muajsh furnizuesi, i cili ndodhej në Igumenic, i thotë nuk të furnizoj më, sepse më ka ardhur dikush që më merr më shtrenjtë, më ka thënë do t'i marr më shtrenjtë, se do t'i çoj më shtrenjtë në tregun shqiptar. Dhe ky dikush përfaqëson një oligark, një person që nuk ka asnjë lidhje me këtë industri. Nuk është, një herë shkoj media mos e bëre ti Nikollaq. Thash mos është, nuk e bën, një person që nuk ka një kompani që nuk ka asnjë lidhje me industrinë ushqimore, asnjë lidhje. Por të fuqizuar me parat publike, me parat e korrupsionit të tendera dhe të koncesioneve të pakërkuara, tani po investojnë këto para për të kapur të gjithë sektorët e ekonomisë, për të nxjerrë jashtë loje çdo biznes, edhe biznesin e vogël. Para se ti kaloj fjalën zotit Neranci, zoti Berisha. Së pari, dëshoj të përshëndes. Dhe të shpreh një pikpamje time se cili do që i hedh syt këtij buxheti dhe buxhetet janë të lidhur njëri me tjetrin, konstaton se kjo është kapel e një piramide. Shqipëria sot mund të vesh shumë epitete, por rrafshin ekonomik, ndofta si asnjë vend tjetër i planetit, është piramid. Në kuptimin e biznesit, është piramid në kuptimin e mirëfillt financiar. Imagjinoni për një moment të 6 buxhetet së bashku. Hidhni syt në teren, çfarë shihni pas 20 miliard dollarëve, çfarë ka mbetur, përveç investimeve të huaja, tapit, devollit, fanit dhe ndonjë investimi tjetër, kënë gjithsesht sheshin e Fenjanit. 20 miliard dollar. Duhet të kishin një produkt në këtë tokë të qëndrueshëm, gjysmë të qëndrueshëm apo të përkohshëm. Ku është ky produkt? Ku është? Po pse nuk ka produkt? Merrni rrugën Tiranë-Elbasan për 9 kilometra rrugë, më fali, 13 kilometra rrugë. 6 vite. 6 vite, nuk po hyn në historinë e abuzimit. Por keni këtu, krahas kësaj piramide të tmerrshme ekonomike, keni piramiden financiare të sigurt, shumë më të rrezikshme se ajo që kaluam ne, që ndërtuan gangster, shumë më të rrezikshme se piramidat identike me piramidën greke për shpejti. 85% është borxhi sot.
u bë një luftë e madhe për atë që standardet ndërkombëtare të kontabilitetit e quajnë borxh, më në fund Banka e Shqipërisë shprehu qëllimin e saj. Të gjitha PPP-t e llojit e Edi Ramës janë borxh. Pra, po shkojmë tek 85-a, do shkojmë mbi 100 borxhin. Kjo ekonomi me këtë prodhim mizerabël që ka nuk e përballon dot kurrë, është absolutisht e dështuar të kolaptojë dhe të na zërë të gjithëve brenda, ata që do mbeten se tjerët po ikin. Kjo piramidë drejtohet nga organizata kriminale më rrezikshme e kohrave. Ata që ndërtojnë piramida janë organizata kriminale. Kudo. Në Shqipëri, në Londër, në New York dhe kudo që i ka ndërtuar. Ato janë grupe kriminale. Po përveç kësaj, kjo qeveri që ndërton të mega piramid, është e lidhur me qindra banda. Shkon në Shkodër një diplomat para 2 muajsh. U fut në dyqanin e parë. Paguën ti, tha, në një job çdo muaj. Po pse më siguron. Më mbron. Shkoj tek i dyti. Paguën ti në një job, po i tha çdo muaj. Tek i treti, çdo muaj. Çfarë është ky sistem? Vetëm një bandë në Shkodër ka 200 antarë. Vetëm një bandë në Vlorë ka 48 antarë. Po janë disa. Vetëm bandat e Elbasanit numërojnë rreth 300 antarë. Se kjo ushtri do të ushqehet. Kjo ushtri të fortish do të jetojë edhe me luks, me makina, me të gjitha. Të gjitha ja u marrin ju. Ja u marrin drogës. Pse u nala në këtë? Po. Tjetër, vendi qeveriset nga një kriminal skizofren. Se është ndryshe kriminal dhe tjetë ndryshe skizofren. Nuk do thonë gjë kjo. Se është i smurë psiqik, është fatkeqësi. Por problemi është sa i ka një energjit pa fundë negative. Nga mëngjezi që në darkë e keni në televizione, duke dizinformua qytetarët dhe duke rrezatuar negativitete. Për ta mbyllur dashur miq, absolutisht nuk ka gjë më të rëndësishme se buxhetin për një popull në atë vit kalendarik. Nuk ka gjë më të rëndësishme për biznesin se sa paketa fiskale. Por asgjë nuk mund zgjidhet në qoftë se nuk vendoset ajo që tha zotëria. Që të gjithë, gjërsa të largojnë organizatën kriminale që quhet qeveri, që ka ndërtuar një narkoshtet këtu. Po ju vrasin patë drogës çdo ditë biznesin. Ato blejnë politikan, ato bëjnë amandamentet, ato bëjnë konkurrencë, diktojnë konkurrencën. Gjithçka është kjo kështu. Nuk duhet kemi asnjë iluzion, duhet përballemi me këtë qeveri, të përballemi me këtë të keqe të madhe. Rruga e vetme për t'i hapur rrugën e Shqipërisë për të ecë është përballja. Dhe 1 minutë dhe sa më shumë të kalojë kjo kohë, aq çmim më të lartë do të paguajmë në çdo aspekt. Faleminderit. Faleminderit, doktor Zoti Neranzi. Përshëndetje edhe nga unë Nikolaj Neranzi. Faleminderit për ftesën. Nuk dua të ripërsëris shifrat ishin të saktë, gjendja është shumë e rëndë. Ajo që dua të them që më bëri përshtypje dhe si përmarrës, po dhe si drejtuesi një shoqate tregtarësh, është që buxheti nuk artikulon asnjë politik pro biznesit apo pro investimeve të huaja. Por sërish fokuson të gjitha energjit për të shkatruar konkurencën dhe për të prodhuar dhe krijuar monopole nëpërmjet PPP-ve. Kjo më të rrogë shumë vëmendjen. Diçka tjetër doja të thoshe që është shumë e rëndë për vitin 2019 për gjithë biznesin dhe duhet shqetësohemi të gjithë, është pikërisht rritja e taksave nëpërmjet rritjes së borxhit të brendshëm në 40 milion, që u tha $40 milion,
Kjo më kujtoi vitin 2014 të buxhetit parë të Edi Ramës, që nga 2014 dhe sot populli shqiptar ka paguar mbi 5 miliard dollar. Ajo që doja të thoshja dhe më erdhi shumë keq si drejtuesi një sipërmarrje ku operoj në sektorin ushqimor, është shifra shumë e ulët që jepet nga buxheti i shtetit për sektorin ushqimor. Është sinqerisht për të ardhur keq, sepse mund t'u tregoj një fakt dhe më lindi menjëherë sa dëgjova shifrën. Unë jam në zonën e autostradës dhe për ditë shikoj ngritjen e bizneseve të cilat pam paragjykuar sipërmarrësit, sepse sipërmarrja është në sektorin e ilaçeve, farmaceutikës, edhe po shikoj dhe në Shqipëri rritet shumë sektor investime të mëdha në këto magazina gjigante dhe fabrika gjigante dhe sigurisht dhe në spitalet private. Nuk do të paragjykoj kush, po kjo çfarë tregon? Kjo tregon në raport me sektorin e ushqimeve që në Shqipëri populli shqiptar është i smur, sepse që të ngresh një biznes do shikosh tregun. Do shikosh tregun dhe unë kam interes të ngrej fabrik apo të ngrej magazina gjigante, barnash, ilaçesh. Kjo tregon, përderisa ne të ushqimeve nuk kemi një interes, tregon që populli shqiptar është i smur. Ajo që doja për ta mbyllur ishte që më bëri përshtypje, ndoshta nuk ishte vendi për ta thënë, unë edhe si Nikolaj Neranzi dhe si drejtues i shoqatës, po sigurisht edhe si sipërmarrës. Do të doja të artikuloni çdo ditë atë premtim që i bët popullit shqiptar në këtë sallë, që kur të mirni pushtetin, se pushtetin duhet ta mirni shpejt nëse e doni Shqipërinë, të qëndroni në këto pika. 1. 9% thatë premtuat shifrat, le ta bëni dhe 10 ose që ta çoni prapa aty ku ishte taksën e shesht, e premtuat këtë gjë dhe nuk e dëgjova. Thatë do ulim të vëshën në 15% gjithë të vëshën. Ne kishim idem përpara për diferencim, ndoshta specialiston nuk bëhet, po të paktën themi popullit shqiptar që do ushqime do i hash 5% më lirë kur dim ne në pushtet. Dividendi, taksa, tatimi mbi dividendin 0% dhe premtuat të vëshën e tham, pra të gjitha këto çfarë tatimi i biznesit vogël 1.5% xhiros, të gjitha këto çfarë do të sillin? Se sigurisht nuk do të bëj politikë dhe të marr pjesën tuaj, po thjesht dua t'u inkurajoj që nuk e dëgjova këtë artikulim. Kjo do të sillë, sigurisht do të sillë rritjen e pagës minimale që ishte caktuar 300, do të sjellë rritjen e pagave të punojësve tjerë që kemi në punë, dhe sigurisht do të sjellë dhe rritjen e pensioneve. Në fund të fundit çfarë duam ne? Pikërisht këtë duam. Edhe njerë ju premtoj, ndizni motorat për të hequr këtë qeveri nga pushteti, merrni pushtetin sa më shpejt dhe mua me kompaninë time, me shoqatën dhe unë personalisht do më keni pranë. Faleminderit. Faleminderit zotin Neranzi. Jam i sigurt që koha këtu gjithmonë do të jetë Më falni, e pakët zërin e ndonjë përfaqësuesit. Ja, vetëm një moment, vetëm një moment, ju lutem. Koha do të jetë gjithmonë e pakët për trajtimin shtërues të problematikave të ekonomisë, në veçanti kur diskutohet buxheti, por dua të konkludoj me dy parashtrime të shkurtra. Ne erdhëm këtu s'pari për të bërë transparencën e vërtetë se ç'është ky buxhet. Një buxhet që vjedh njerëzit dhe pasuron një grusht oligarkësh. Ky është modeli që ka ndërtuar dhe konsoliduar organizata e rilindjes në 5 vite. Është një model thellësisht klientelist dhe i korruptuar. Është një model kriminal. Nga njëra anë ka rritur taksat, ka rritur çmimin e naftës, ka rritur faturën e energjisë, ka rritur të gjitha tarifat pa përjashtim. Llogaritë tregojnë se 97% e shqiptarëve paguajnë më shumë se sa para 5 vitesh dhe shifrat janë të frikshme. 1.9 miliard euro më shumë të nxjerra nga xhepat e shqiptarëve. Jo për shkak të formalizimit, jo, sepse si përqindje e prodhimit brendshëm vjen vetëm 27.5%. Pra më pak se sa çvilte qeveria demokrate me taksën e sheshtë. Por si rezultat i represionit, i cili ka çuar bizneset drejt mbylljes, pensionistët dhe shtresat nevojë
drejt konsumimit të një vakti në ditë, të rinjt drejt emigracionit. Alternativa jonë është e qartë. Dhe nuk përbëhet nga një tuf premtimesh, por nga një plan solid, si në anën e mbledhjes të ardhurave, ashtu dhe në anën e shpenzimeve. Politika jonë fiskale ka një synim, të rindez motorët e fikur të ekonomisë, të rikthej besimin e biznesit vogël, sipërmarrjes, në tërësi të investitorëve të huaj dhe të konsumatorëve tek burimet e pashteshme të ekonomisë shqiptare, që sot kontrollohen nga një grusht njerëzish. Platforma dhe plani ynë është solid, i kalkuluar, që nga njëra anë të jap të nxitje maksimale dhe nga ana tjetër të krijojë mjaftueshëm të ardhura për të përgjigjur si sfidave sociale, ashtu dhe planit ton ambicios të investimeve. Po, i qëndrojmë 9% taksës shesht, e domosdoshme, si taks konkluduese në Ballkan. Një vend që ka taksën 6% më të lartë se Maqedonia dhe Malizi, edhe sikur t'i ketë në rregull gjërat e tjera, nuk do të jetë në gjendje të thith investimet huaja që krijojnë vende pune. 2 investimet e fundit që krijojnë vende pune, Tapi dhe Devolli, po shkojnë drejt mbylljes. 10 mijëra njerëz do të humbin vendet e tyre të punës. Një investim të huaj nuk kemi parë në këto 5 vite. Asnjë. Pyetje që ja kanë parashtruar shpeshherë kreut kësaj organizate, kryeministit aktual, na thoni një investim serioz perëndimor mbi 3 milion euro që ke sjell këto 5 vite, nuk ka asnjë të vetëm. Përkundrazi, ka një listë gjatë investimesh që janë larguar. Pra 9% taksë shesht, padyshim. Për biznesin e vogël, siç e thash në pas fjalës zotit Nasto, ngritja e kufirit në 120 milion lek të vjetra, vendosja e pullës fiskale në ambientet e jashtme të biznesit, vendosja e kufirit me ligj për taksat e pushtetit vendor, të cilat vetëm këtu në kryeqytet janë 7 fishuar. Janë 7 fishuar parat që paguan biznesi, sipërmarrja vogël, i gjithë sipërmarrja, po sipërmarrja vogël e ndjen edhe më shumë për pushtetin vendor. Pra vendosja një kufiri me ligj dhe thjeshtimi i të gjitha procedurave të ndërveprimit me të gjitha agjencitë shtetërore, prania e cilëve në biznese nuk mund të shkojë për terror siç shkon sot, por duhet të shkojë për të ndihmuar klimën e biznesit. Një ndërhyrje të drejtë për drejtë në komoditetet që kanë bën me strukturën e ekonomisë, naftën, eliminimi menjëhershëm i aksizës apo themi i taksës qarkullimit plus taksës karbonit, 314 lek të vjetra për litër, para që merren në mënyrë abuzive, paguajmë naftën më të shtrenjtë, shtrëngtojmë gjithçka në ekonomi, bëhemi jo konkurrues brenda dhe jashtë vendit, dhe ku shkojnë këto para? Shkojnë për të bërë 20 milion kilometrin në unas. Rikthimi i fashave mbrojtëse të energjisë për shtresat nevojë dhe për prodhuesit. Çmimi i prodhimit të energjisë shqiptare nuk kalon 1 lek. Shitet me 9 deri në 13 lek. 1300% marrë shfitimi. Një nga skemat më korruptive, një nga piramidat më kriminale të shtetit shqiptar është ajo e energjisë. Ne besojmë se këto masa do të risjellin shpresë dhe besim rreth parë tek sipërmarrja dhe rreth dytë tek konsumatori. Do të ndezin motorët e ekonomisë, do të çlirojnë energji pozitive, do të rivënë lëvizje kapitalin dhe do të rrisë natyrisht bazën mbi cilën do të mblidhen këto të ardhura. Po këto të ardhura nuk do të shkojnë për koncesionet korruptive të programit që nisi me 1 miliard dhe ka shkuar 3 miliard. Dua ta përsëris qartë dhe prerë se cili prej këtyre koncesioneve do të anullohet. Nga i pari tek i fundit. Asnjë prej këtyre oligarkëve apo bankave që i mbështesin, mos të ketë iluzionin më të vogël, do të anullohen nga i pari tek i fundit dhe do të shqyrtohen sipas dispozitave të ligjit antimafia. Nuk ka për të falimentuar Shqipëria për të paguar 15 kontrata korruptive. Nëse alternativa është falimentojë Shqipëria apo të falimentojnë këto kompani, nëse alternativa është mos kemi lek për të paguar pensionet, pronarët, për ndjekurit, shtresat nevojë, rrogat e mësuesve, ngrohjen për voglushët, apo të falimentojnë këta të 15, do të falimentojnë këta të 15. Dhe bankat që qëndrojnë pas tyre. Paremrimi është i qartë dhe i prerë. Asnjë prej këtyre kontratave nuk do të vazhdojë, janë të gjitha abuzive, janë të gjitha korruptive. Pa konkurrencë, propozimet pa kërkuara, me kompani offshore, si ato të inceneratorëve të Arben Ametajt, kompani që janë krijuar të hënën për të fituar tenderin të premten,
të gjitha këto kontrata do të anullohen. Asnjë cent nga këto 2.2 miliard deri më sot që po shkojnë 3 miliard nuk do të paguhet më nga qeveria e ardhshme. Këto para do të shkojnë të gjitha për politikat tona fiskale, uljen e taksave dhe prioritetet tona të zhvillimit. Në fushën e bujqësisë 100 milion euro subvencione për fermerët, 50 milion euro mbështetje në investime në infrastrukturë. Në fushën e zhvillimit dhe të investimeve, në veçanti, në energjetik, teknologjinë e informacionit dhe turizmit, do të adoptojmë përvojat më të mire rajonale, të cilat bëjnë të mundur thithjen e investimeve të huaja, që duan jo vetëm një klim konkurruese taksash, por duan mirë qeverisje, por duan po kështu të qeverisja të gjejë një partner. Jo një partner në kuptimin e allishvërisheve dhe rrushfeteve të biznesit, po një partner në sipërmarrjen që krijon vende pune. Me forma të cilat përdoren gjithësisht në rajon dhe me sukses, që nga regjime fiskale të thjeshtuara dhe me zbutje për 5 deri në 10 vitet e para, deri tek skema të bashkëfinancimit sigurimeve shoqërore. Pse? Për të thithur investime që hapin vende pune dhe hapin vende pune me paga dinjitoze. Dhe po kështu për të mbështetur sektorët tjerë prioritar të zhvillimit, të infrastrukturës rrugore, portuale, hekurudhore, por jo me PPP, që e kanë quar çmimin nga 3, 4, 5 çmimet maksimale të investimeve në infrastrukturë në 20-25. Shikoni ç'a ndodh, një tender fillon me 250 milion, mbaron me 360 milion. Një nga këto tendera korruptiv. Të gjitha këto do të marrin fund. Mbështetje do të kenë sektoret e shëndetësisë, mbështetje do të ketë sektori i arsimit dhe kjo mbështetje nuk do të matet më me kilometrat e rrugës të tenderave të korruptuar. Sot kemi bërë një përpjekje titanike për të ikur tallavas që imponon një kryeministër i dështuar që nuk i ka mbetur gjë tjetër veç se të flas nga foltorja e parlamentit si llazore. Prandaj s'mund të jemi në atë parlament sepse e kupton, nuk flet asgjë, nuk ka thënë sot as për hallet e njerëzve, as për problemet e njerëzve, as për zgjidhjet. Është tallur nga fillimi deri në fund. Për te patologjisë psikiatrike, që është domeni i mjekëve në këtë sallë, dua të them që unë refuzoj si kryetari i opozitës ta zbres nivelin e debatit publik në nivelin prej halabaku me cilin flet Edi Rama për të fshehur dështimin total të qeverisjes së tij. Sot kemi folur me fakte, sot kemi folur me shifra, sot kemi dhënë alternativën e qartë për dalë nga kjo krizë e thellë. Natyrisht, kjo alternativë mund materializohet vetëm përmes procesit demokratik. Prandaj është domosdoshme të realizojmë 3 synimet tona kryesore të shpallura tashmë. Vettingun e politikanëve, pastrimin e asaj salle të qeverisë dhe të qeverisjes nga politikanët e lidhur me krimin. Platformën antimafia për t'i shkupulluar 2.2 miliard euro 10 oligarkëve që po i marrin frymën ekonomisë dhe për t'ia kthyer pensionistëve, voglushve, shëndetësisë, sipërmarrjes. Platformën e dekriminalizimit të zgjedhjeve për të mundësuar që shqiptarëve t'ju kthehet një qeveri legjitime që përfaqëson votën dhe vullnetin e tyre dhe jo interesat e bandave kriminale dhe të oligarkëve që kanë marrë peng vendin. Ndaj kërkojmë mbështetjen tuaj. Na duhet ndihma juaj. Na duhet të artikulojmë së bashku, jo thjesht problemet, por rrugët e zgjidhjes. Qofse besonin në këto rrugë të zgjidhjes, siç artikuluan disa prej jush sot, ti themi me zë të lartë. Ti bashkojnë jo thjesht një përpjekje të partive politike, por një rrugë dalje racionale dhe të zbatueshme si ajo që ne propozojmë. Dhe mbi të gjitha, ti bashkohemi betejës për të rikthyer legjitimitetin qeverisjes në vend, për të rikthyer legjitimitetin zgjedhjeve në vend, për t'i dhënë shqiptarëve as më shumë as më pak se sa institucionet pastruara nga krimi dhe politikanët e lidhur me krimin. Këto janë prioritetet tona, këto janë betejat tona, këto janë betejat e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ndaj mirpresim dhe ftojmë të gjithë qytetarët, grupet e interesit, sipërmarrjen e ndershme, të jenë pjesë e kësaj beteje. Nuk është vetëm beteja e Partisë Demokratike, nuk është beteja vetëm e opozitës, është beteja ekzistenciale për një Shqipëri të mundësive për të gjithë, të mundësive për konkurrencë lirë në ekonomi, të mundësive për një jetë më të mirë për gjithë, të mundësive dhe shanseve për një Shqipëri europiane. Ju faleminderit.
A mund të marrin fjalën? Zoti Basha. Nuk hyn